Mirë nderuar miq, ku jemi sërish së bashku në datën 8 maj, ditë e mërkurë me Dita Jonë këtu në A2 CNN. Nga unë Aulona Minga, mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe nga unë Blendi Sale, i zonja e zotrin do të jemi së bashku nga ora 7 deri në 8:45, ne jemi drejt për drejt nga Ambassador në shtëpitë tuaja. Kto janë disa prej temave dhe të ftuarve që do të kemi sot në program. Organizimet e studentëve në dhjetor dhe ato të opozitës muajit e fundit kanë bërë që protestat të mbeten në qendër të vëmendjes së opinionit publik shqiptar. Sot në program do të flasim pikërisht për protestat me sociologun Ergjys Mërtiri, i cili ka edhe një shkrim të fundit mbi këtë temë në revistën Medius, e cila këtë numër ngre dhe pyetjen: a dim të protestojmë? Qish do të mërkur, edhe sot do të jemi në studio bashkë me profesorin Edmond Tupe. Është rubrika jonë 5 fjalë dhe sot me profesor Tupen do të sjellim tek ju disa prej fjalëve dhe shprehjeve shqipe të cilat rrezikojmë t'i humbasin për shkak të mos përdorimit. E dim se ky cikël me profesor Tupen ka tërhequr shumë prej jush, ndaj po ju them se profesorin do ta kemi këtu në studio në orën 8. Pas denoncimeve të vazhdueshme nga media për mungesën e sigurisë ushqimore në vend, qeveria vendos të ndërhyjë në kodin penal për ta shpërsuar dënimet. Me 15 vjet burg do të dënohet çdo prodhues, importues dhe tregtar që nxjerr në treg ushqime të rrezikshme për shëndetin apo që mashtron me përbërjen e tyre. Do t'ju japim më shumë informacion mbi këtë me zëvendësministrin e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, zotin Dhimo Koto, i cili do t'i ftuar në emisionin ton mbas pak. Shumë mirë, pra do të flasim sot edhe për protestat, edhe për këtë alarm, po themi që ka qenë prezent të ditët e fundit lidhur me ushqimet. Në fakt, kjo na çon edhe tek pyetja që donim të kishim për ju sot, të sillim në program, ta bënim më ndërvepruese. Zotrin, ju mund të vini edhe në rrjetin social të A2 CNN, ku do ta gjeni pyetjen të shkruar dhe atje mund të keni përgjigjet tuaja. Dhe pyetja është: pyetja është, a ndiheni të sigurt apo të kërcënuar nga prodhimet ushqimore shqiptare? Pra, gjithë secili nga ne ka eksperiencën e tij, ka mënyrën e tij se si sigurohet që ajo që do të çojë në shtëpi do të jetë pastaj një ushqim i sigurt. E vështirë është, me të drejtën, ta bësh në mënyrë personale, ti do të kesh sa domate, të bësh sallatë thjesht. Nuk arrin ta kuptosh shpeshherë, por që ne duam të dimë opinionin tuaj, pra si ndjeni ju në fakt në lidhje me këtë problem tani më, sepse duke patur parasysh dhe masën që do të merret pra 15 vjet burg për ata që do të mashtrojnë apo që përpiqen t'ja hedhin qytetarëve, nëse mund të them unë diçka ka disa mënyra për ta parë këtë. Nga njëra anë, alarmi nëse nuk është i bazuar mbi fakte, mbi të vërteta, është shumë i dëmshëm sepse dëmton si konsumatorin që shqetësohet edhe ata prodhues cilët janë të ndershëm dhe sillin prodhime të mira në treg dhe kujdesen për ato dhe këtu është ajo shprehje që digjet edhe i njohim bashkë me tatin në mënyrën se si ndonjëherë media i trajton këto. Edhe eksagjeron, me të drejtën, disa gjëra nuk i tregon të plota në mënyrë që ta ngrej nivelin e panikut dhe sensacionalizmit në lajmet që prodhon, e kjo do të prodhojë më shumë klikime dhe më shumë para për median e caktuar, por nga ana tjetër janë duke mos qenë të vërtetë, duke shkaktuar një shqetësim tek shqiptarët, i cili është i panevojshëm edhe i kot. Po, megjithatë ka lindur mjaft debate edhe kjo, sepse nëse ndërkohë merret masa për ata që mashtrojnë, çfarë do të bëhet për ata që i kontrollojnë dhe bëjnë të mundur këtë mashtrim, pra duhen parë nga disa këndvështrime. Prandaj do të kemi një inkonvent duhet të ketë edhe preridore. Sepse ajo mbetet pastaj, nëse zyrtari i korruptuar aq më keq. Ashtu, kështu që problemi duhet parë në disa këndvështrime dhe këtë do të përpiqemi ta bëjmë me zëvendësministrin mbas pak në emisionin tonë. Mirë, mund të na shkruani opinionin tuaj në faqen e A2 CNN në Facebook. Por ndërkohë le të lidhemi me studion e lajmeve me Erion Dushin për të marrë informacionet e para të ditës. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes të dy. Mirëmëngjes. Mira, atëherë linja për ty dhe presim të informosh. Faleminderit. Gjykata e krimeve të rënda dha dënimin e shkurtuar prej 10 vitesh burg për Kelmen Balilin, duke rrëzuar 2 prej akuzave që ishin trafik i lëndëve narkotike dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal. I njohur si Escobar i Ballkanit, Balili u dënua për 2 vepra që lidhen me transportin e 700 kg marijuanë drejt ishullit grek të Zakynthos dhe pastrimin e parave. Veti pandeuri dhe avokati i tij nuk i pranuan akuzat. Madje Theodori Sollaku, që përfaqësoi mbrojtjen e Balilit, tha se prokuroria bazohet në disa përgjigje telefonike të pavërtetuara, nëse ato numra i përkisnin pikërisht atij. Banorët e Astirit u përplasën me policin para ditën e dieshme pas bllokimit të Unazës së Madhe në shenjë proteste ndaj kryeministrit Rama. Në mbrëmje u lëshua urdhër arresti për Klevis Balliun, ndërkohë që më herët shoqërimin e disa personave në komisariat, Partia Demokratike e quajti akt të palishëm. Mos guxo të provokosh popullin opozitar. Përgjegjësia do të jetë mbi ministrin e Brendshëm, sepse nga ky moment
ne nuk e njohim më institucionin e drejtorit policisë Tiranës. Deputetët holandezë kanë përfunduar vizitën e tyre 2 ditore në Tiranë, ku takuan me përfaqësues të qeverisë, mazhorancës dhe opozitës në lidhje me procesin e integrimit të Shqipërisë dhe detyrat e Tiranës zyrtare për të hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Ata thanë se çështja e vizave nuk ka qenë pjesë e agjendës së takimeve, ndërsa shtuan se palët dëshmuan vullnet për realizimin e reformave. Të gjithë individët që ofrojnë shtëpitë e tyre me qira për pushime në platforma si Booking apo Airbnb këtë vit do të jenë në radarin e tatimeve. Administrata tatimore deklaron se tashmë ka identifikuar 564 subjekte që lëshojnë dhoma me qira, teksa ka kontaktuar 275 prej tyre për të regjistruar aktivitetin. Aksioni që pritet të intensifikohet gjatë muajve të verës është një tentativë e hershme e qeverisë për të taksuar miliona euro që qarkullojnë çdo vit në këtë mënyrë, para nga të cilat shteti nuk përfiton asnjë lek në buxhet. Vendimi për rivotim në qytetin e Stambollit u dënua ashpër nga opozita në Turqi. Partia Popullore Republikane fitoi me diferencë të ngurë zgjedhjet në Stamboll, por AKP-ja e presidentit Erdogan ngriti pretendime për parregullsi. Ekrem Imamoglu, i konfirmuar kryebashkiak i Stambollit në muajin prill, e cilësoi vendimin si të pabes. Qindra banorë mblodhen në zona të ndryshme të qytetit kundër vendimit në një reagim, ndërkohë Parlamenti Evropian pohoi se vendimi për rivotim i jep fund kredibilitetit për zgjedhjet demokratike në Turqi. Ishte gjithçka për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë i takojmë pas 30 minutash. Shkëlqyshëm Erion, faleminderit për gjithçka që servire. Zonë zotrin, tani do të shkojmë pak se si do të jetë moti edhe për ditën e sotme. Mund t'ju themi juve që sapo jeni zgjuar s'keni parë ende jashtë nga dritare, se është diell në këto momente, por edhe për freskë, gjithë natyrisht. Goxha Unë këtu më ftoj, unë kaq e diell, por e hollësit i keni tani me Tanja Porjer, e cila do na informoj mbi motin sot në territorin shqiptar. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dy, mirëmëngjes shikues sa dy CNN. Në fakt dita ka nisur shumë e kthjellët, e tillë do të vijojë në shumicën e orëve të ditës së sotme, do të kemi diell në të gjithë territorin. Në orët e mesditës dhe orët e paratë pasdites ka një fuqizim të vranësira kjo në zonat lindore. Rrezikohet nga shiat të izoluar pjesa juglindore e vendit, ndërsa 95% e territorit shqiptar do vijojnë në kushtet e kthjellimeve sot gjatë gjithë ditës. Temperaturat në fakt nuk kanë ndryshuar nga një ditë më parë, kanë ruajtur vlerat minimale rreth 3-4 gradë në ekstremin verilindor, ndërkohë mezita e sotme sjell një rritje me 2 gradë, duke bërë që maksimumi të shënojë 22 apo 23 gradë Celsius. Parametrisht nuk do të jetë problematik gjatë ditës së sotme, do të jetë kryesisht mesatare kjo në det ndërsa e lehtë në tokë. Ky është informacioni i motit për ditën e sotme, nuk kemi shumë për të thënë, pasi diell edhe këndshëm, kjo kryesisht në mesditë kur edhe temperaturat të ndihet e rritur. Mirë, na mjafton ideja që ka diell jashtë dhe pastaj gjithçka duket më e bukur, e vërtet. Faleminderit Tanja. Mirë, jetim pak edhe hartën e kryeqytetit në këtë moment për të parë se si është situata në trafik tani, zotrin, si sugjerohet nga Google Maps, dhe shohim që në Tiranë shumica e rrugëve është tërësisht e kalueshme, edhe për shkak se ngjyra e gjelbër na tregon këtë. Shikojmë pak tek rrethrotullimi i Zogut, tek rrethrotullimi Shqiponjës ka pak ngadalësim në hyrje të Tiranës, rruga Teodor Keko Unazare pra paraqitet mjaft mirë, edhe Dritan Hoxha është e lirshme në këto momente, ka pak ngadalësim tek stacioni i trenit dhe pas stacionit trenit kur drejtohesh për nga tregu industrial për shkryqëzimi me rrugën e barikadave edhe rrugën Siri Kodra të Unazës atje. Ngadalësim të zakonshëm do të gjeni edhe tek tregu industrial dhe pastaj në QSUT, zotrin, zona e QSUT-s edhe në zbritje atje, pra nga Kino Studio për të ardhur poshtë ka pak trafik në këto momente, dhe shikojmë dhe kryqëzimet e Unazës me bulevardin të Shmorët e Kombit, që në semafor atje mund gjeni pak vonesa, por përgjithsisht kalohet lirshëm edhe shpejt në këto momente në Tiranë është një situatë e mirë. Mirë, në fakt është e vërtet kjo, dhe përpara se të kalojmë edhe tek sporti, pra për të lidhur me Kristin, kujtojmë edhe një herë tjetër pyetjen tonë në Facebook, por mbi të gjitha kujtojmë teleshikuesit që ata që mbase duhet lëvizin, nuk kanë mundësi të përpara ekranit, mund të ndjekin transmetimet live në çdo moment A2 CNN, duke klikuar në faqen tonë apo në kanalin tonë YouTube, dhe çdo gjë është live streaming, pra mund të informojeni në çdo moment. A2CNN.com. Kujtojmë edhe një herë tjetër pyetjen tonë, pra nëse ndjeni të sigurt me ushqimet që konsumoni, pra apo dhe të kërcënuar pra nga prodhimet që blini në Shqipëri, dhe kanë ardhur disa komente nga teleshikuesit tanë. Për shumë Gramozi duket që është pak sa pesimist, sepse thotë ndjehemi të kërcënuar nga çdo gjë, qoftë nga ajri që thithim, nga uji që pim, nga buka që ham me ngjyrues dhe pa proteinë, nga ushqimet e pa kontrolluara dhe të skaduara, por të manipuluara.
Dhe kjo bën pjesë pra gjithçkaje që nuk jep një atmosferë shumë të mirë në ato që blejnë dhe sjellin pastaj në shpitor. Ka pak hiperbolizim në këtë, nëse mund të shprehem, sepse jo çdo gjë është kaq e keqe, sepse i bie pastaj që ne vetë i kemi, se dikush e bën bukën, dikush më kupton, ne jemi vetë ata që i sillin të gjitha këto. Nuk mendoj që të gjithë janë duke ja hedhur tjetrit. Ka një që kanë krenarin atë që bëjnë, në bukën që prodhojnë, në domaten që prodhojnë, apo çfarë do lloj qoftë, me që po flasim sot për ushqimet, ka ende njerëz që i bëjnë gjërat me dëshirë edhe për pasion, kështu që. Megjithatë, duhet të thënë kjo që mbase perceptimi i gjërave negative, mbase është më i shpejt, publiku e thith më shpejt dhe reagon më shpejt, sepse me sa po shoh nga pak të mesazhe që kanë ardhur deri tani, pjesa më e madhe e teleshikuesve janë pesimistë. Kjo duhet të thënë. Për shembull edhe Aneo thotë siguria ushqimore është skandaloze për çdo ushqimi që tregtohet sidomos thotë në anë të rrugës pas një kush sanitar dhe këtu ka shumë të drejtë. Ka të drejtë, por nga ana tjetër, nëse ti shkon akoma dhe blen në anë të rrugës, është fajut. Mirë. Tjetër gjë edhe kjo. Nuk të detyron askush që të blesh anës rrugës as në trotuar, ato nuk thjesht nuk janë për ty nëse dikush i blen, por mos u shqetëson nga gjërat të cilat ti nuk do t'i sillin në tryezën tënde. Mirë. E di çfarë e fundit që dua të them për të, sepse varet se si e sill bisedën. Nga njëra anë njerëzit mund të bëhen shumë negativ dhe i dëgjojnë që thua po ham helme, por nga ana tjetër, nëse je në një tjetër bisedë, një tjetër kohë, ndoshta më kot ver, mund të flasësh për Samir Hahet në Shqipëri. Dhe që këtë e thonë shumë, dhe sidomos të huaj që vinë e vlerësojnë këtë fakt. Si mund të dyja? Ndoshta duke parë edhe duke krahasuar edhe me vende të tjera të Europës apo të botës, ku ky problem është akoma më i ndjeshëm edhe problemi i domates pa shije. Mirë, gjithsesi do të kemi kohë për të folur dhe për ta trajtuar këtë temë. Por lidhemi sërish me sudën e lajmeve, kemi atje Kris Martiron për të marrë informacionet e para të kësaj dite, ku besoj ai është gënjim që na solli Barcelona paktën për ne tifozët e Barcelonës. Ai gëzim që na solli Liverpooli do të thuash. Po? Mirë, ne jemi të ndarë këtu, kështu që Kris fjala për ty. Faleminderit. Liverpool ka kryer një nga mrekullitë sportive më të mëdha të gjitha kohërave. Janë anglezët pikërisht finalistët e UEFA Champions League, pasi ja dolën të bëjnë përmbysjen e madhe duke mundur 4-0 Barcelonën. Pak kush do ta kishte menduar se pas humbjes 3-0 në Camp Nou, Liverpool do të gjente forca të reagonte ndaj Barcelonës në Anfield. Megjithatë, pavarësisht edhe mungesës së Salah, por me Shaqiri në fushën e lojës, Liverpool gjunjëzoi favoritët kryesor për fitimin e Champions. Origi në pjesën e parë, më pas 2 gola të Wijnaldum, në të dytin dhe sërish sulmuesit belg Origi vulosën përmbysjen e jashtëzakonshme. Tashmë dhe Reds janë në finalen e Champions League për të dytin vit radhazi. Ndërkohë pas 5 sezonesh radhazi, Kupa e Evropës për klube nuk do mund të shkojë më në duart e Barcelonës apo Realit të Madridit, që për vitin 2013 Champions League është fituar 3 herë nga madrilenët dhe 2 herë nga katalanasit. Pas një gjysmë dekade, trofeu më prestigjos për klube nuk do mund të shohë një finale me Messin apo Cristiano Ronaldon të përfshirë. Ndërkohë sot do të luhet sfida tjetër gjysmë finale që premton gjithashtu spektakël. Ajaxi pret këtë herë Tottenham në shtëpi, teksa në Londër një javë më parë ka fituar me rezultatin 1-0. Holandezët janë shumë pranë rikthimit në një finale Champions League që mungon prej vitit 1996. Bileta e finales kërkohet me ngulm edhe nga Tottenham Hotspur, që duhet të zhvlerësoj golin e pësuar në shtëpi. Për trajnerin e Spurs Mauricio Pochettino, rikthehet në dispozicion sulmuesi korean Son. Emri i dytë finalist mësohet mbrëmjen e sotme në Johan Cruyff Arena. Të ishin zhvillimet shkurt sa i përket të Champions, do të shohim pas pak të tjera zhvillime sportive që vinë jo vetëm nga futbolli. Faleminderit Kris, t'ja dëgjuam edhe informacionin sportiv zonja e Zotrin. Mund të jetë një finale e Champions në skuadra angleze, nëse Tottenhami arrin bëjë ndata një mrekulli sonte. Megjithatë, zonja e Zotrin, sot është data 8 maj, ne do të shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 8 maj ndër vite e shekuj në kjo datë në histori. 1886, në farmacinë John Pemberton Atlanta, shitet për herë të parë një medikament i ri kundër lodhjes, dhimbjes së kokës dhe depresioneve, i cili më vonë u bë i njohur si pije Coca-Cola. 1914, Kongresi i Shteteve të Bashkuara shpalli të dielën e 2 të muajit maj si ditën e nënës. 1884, lindi në Missouri të Shteteve të Bashkuara Harry Truman, presidenti 38 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1899, lindi në Vjenë Friedrich Hayek, ekonomist dhe filozof austriak, fituesi çmimit Nobel për shkencat ekonomike në vitin 1974.
1906, lindi në Rom Roberto Rossellini, regjisor dhe skenarist italian. Rossellini ka qenë një nga regjisorët më të rëndësishëm të kinematografisë italiane, duke e bërë ato të njohur në të gjithë botën. 1975, lindi në Madrid Enrico Iglesias, këngëtar spanjoll. Ai është djali i tretë dhe i fundit i Julio Iglesias dhe gazetares filipinase Isabel Preisler. Fama ndërkombëtare arriti në Meksik duke shitur shumë albume në gjuhën spanjolle në atë periudhë. Por pa ardhur akoma shekulli i ri, ai hyri dhe në tregun e muzikës në gjuhën angleze dhe gjithashtu pati një sukses shumë të madh, duke shitur rreth 50 milion albume në të gjithë botën, me një fitim prej 48 milion dollarësh amerikan. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë, zonja e zotrin, tani për të parë disa prej titujve kryesor të mediave online. Do të nisim me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi në faqen tonë kryesore, mund të lexoni për plasje me policinë, arrestohet Klevis Balliu. I shoqëruar në polici rreth orës 11 të paraditës së të martës, pas pengimit të kalimit të ekskortës së kryeministrit Rama, ish deputeti i Partisë Demokratike Klevis Balliu i është prerë pra fleta e arrestit. Mësohet se ai do të dalë për masën e sigurisë në gjykat, po ashtu si dhe personat e tjerë të arrestuar nga policia këtë të martë. Pra ky është dhe lajmi kryesor në a2cnn.com. Por në të tjera mund të lexoni përgjimet e krimeve të rënda, zbulohet emri i prokurorit të Gjirokastrës. Mund të lexoni gjithashtu a2cnn vëzhgim në Bulqiz, frika nga elmimi, banorët nuk konsumojnë ujin e pishëm. Pra ky është një vëzhgim që ka ardhur pikërisht nga gazetarja Ornela Joti ditën e djeshme në edicionet tona të lajmeve, ku ndër të tjera mund të merrni dhe informacione pra lidhur me këtë ngjarje, ku me sa duket përgjatë 5 ditëve të fundit 104 të rritur dhe 40 fëmijë përfunduan në urgjencë me shenja helmimi. Sipas mjekëve, asnjë prej tyre nuk ishte në gjendje të rëndë dhe nuk ka pasur nevojë për shtrim, kurse këtë të martë pra kërkuan ndihmë vetëm 3 banor. Duhet thënë se ndërkohë janë duke pritur dhe analizat, të cilat do dalin pas 5 ditësh, por ndërkohë sjellësi i lagjes së vjetër në Bulqiz, pra aty ku ndodhet edhe minera e kromit, i ka burimet në thellësitë e galerive dhe drejtori i udhësjellësit i kontaktuar nga 2CNN përjashton faktin që uji të ndotet gjatë shpërthimeve në galeri, pra sepse është kjo një nga arsyet që është amencuar, pra që mund të jetë shkaku pra i elmimit, por me sa duket idhet poshtë nga drejtori i udhësjellësit. Por vazhdojmë me të tjera lajme. Pse sulmohet agron Tufa? Pra është ky një lajm i cili vjen pikërisht nga biseda me Endri Gjafon, pra tek i ftuari mbrëm në A2CNN, ku natyrisht mund të klikoni dhe të lexoni më tepër në lidhje me këtë intervistë. Lufta antifashiste nacionale shërimtare, Tufa, ndër të tjera ka thënë krimet e komunizmit se hedhin poshtë luftën. Por gjithashtu mund të lexoni reforma zgjedhore, opozita refuzon ftesën e socialistëve në komision. 280 milion euro për Mbappé, oferta maramëndse mbërin në Paris, është ky lajmi që vjen nga sporti. Por për të rikthyer sërish tek siguria ushqimore, ndryshimet në kodin penal, Bregasi mund të rrisin korrupsionin. Pra, është ky një tjetër lajm që vjen nga pra në lidhje me sigurinë ushqimore, ndërkohë më poshtë mund të lexojmë 10 vite burg për Escobarin e Ballkanit. Është ky lajm që vjen nga Kronika, ndërsa do t'i kthemi sërish ato që ka deklaruar pra zoti Tufa përballë Endri Gjafos, do të tira i ka thënë një pavërtet nga një segment enverist. Tufa i përgjigjet kryeministrit. Dhe natyrisht pastaj nga sporti, Liverpool në finalet të Champions, Barça i Messi në shtëpi. Pra është ky një tjetër lajm që vjen nga sporti dhe gjithçka tjetër që mund të klikoni dhe mund të informoheni natyrisht për të parë informacionet dhe thuajse gjithçka që transmetohet në ekranin e a2cnn.com. Okej.
Shkojmë tek Panorama për të parë shumë shpejt disa prej titujve kryesor që janë tek kjo gazetë në këto momente. Ish deputetja i turret gazetarit të njohur kosovar, një rrugaç ordiner të gjuaj me shishe. Është ish deputetja Mesila Doda pra, e cila ka këmbgulur se në darkën e Beogradit, kur ka qenë për vizitë pra edhe Edi Rama, ka ndodhur diçka, cilën ajo e ka pastaj debatuar ashpër, me sa duket, në studion e Opinion të Blendi Fevziut. Ish ministri i jashtëm tregon aleancat mes politikanëve të Shqipërisë dhe të Kosovës. Është ish ministri i jashtëm i Shqipërisë Pascal Miro pra që zbulon disa prej të dhënave që ai mban prej kohës kur ishte ministri i jashtëm. Ndërkohë ka një video të Liverpoolit madhështor në finalen e Champions, pra në gjysmëfinalen kësaj radhe për të shkuar drejt finales, dhe tregohet tek Panorama pra fitoria e jashtëzakonshme e të kuqve. Shqiptarët të pasiguruar me shpresë që i bëjnë ball edhe ujit, edhe zjarrit, është një vëzhgim që ka të bëjë pra me kompanitë e sigurimeve. Gjithashtu kemi një sherr të pazakontë me grushta në njërin prej studiove televizive, pra mund të kesh në studio televizive goditje me shishe apo me grushta. Kjo është një tjetër video që po qarkullon në rrjet pra pas një sherri në një studio televizive i cili ka përfunduar me goditje dhe dhunë. Kamera e fshet si i paguen 1.000 euro në dorë tek QSUT-ja. Është edhe kjo pra një gjë që zbulohet sot tek Panorama. Ndërkohë, gazeta The Sun nga Britania e Madhe shkruan milionat e kokainës që përfundojnë në Shqipëri. Qyteti shqiptar ku tentakulat e krimit shtrihen deri në Britani. Pra është një vëzhgim nga shtypi britanik që vjen sot tek Panorama. E gjithashtu lexojmë të fundit tani më, qëndrimi i fundit i presidentit serb për shkëmbimin e territoreve na çliroi. Reagon Bushati, Vučić ndjek politikat e viktimizimit. Janë deklaratat e ish ministrit tonë të jashtëm pra Ditmir Bushati, cila gjejnë vend edhe në hapësirat e Panoramës. Mirë, eci më tej, shikojmë një tjetër media tani, jemi tek Gazeta Shqiptare dhe gjithçka që pasqyrohet në të, ku mundët të tjera mund të lexoni Papa Francesku përkulet para Nën Terezës, pra në lidhje me vizitën e tij në Maqedoninë e Veriut, momentet e shoqërimit në polici, Klevis Balliu, heroi i banorëve të Astirit. Ndërkohë mund të lexoni sërish si plak dhe malësorës doja të shkonte në ushtri. Babai i 9 tetares tregon takimin e fundit me të bien. Por mund të lexoni gjithashtu edhe ishte përdjekurit 1000 përfituesit e këstit të tretë dhe ndër të tjera pagesat e përshpejtuara për pronat, shteti kursen 3.3 miliard lek. Vendimi, rritje pagash për mjekët dhe infermierët, kush përfiton? Provimi i shtetit zbardhen emrat e 300 fizioterapistëve që do të testohen dhe natyrisht të tjera lajme që mund t'i gjeni të plota duke klikuar në faqen online të Gazetës Shqiptare në këtë mëngjes. Okej. Ecim më tej. Ecim shpejt më tej në një tjetër media online, do momente tek shqiptare.com dhe atje shohim të njëjtën foto që pasqyrohet është Klevis Balliu, i cili ka nxjerr pothuajse gjithë trupin nga dritarja e furgonit të policisë gjatë arrestimit të tij. Shohim më poshtë tek shqiptare.com zgjedhorja, 1.000 euro rishfet në dorë tek QSUT, Manastirliu shkarkon mjekun dhe infermierin, dalin dhe emrat e këtyre personave pra që janë paguar 1.000 euro në kamera të kapur tani më nga gazetarët të tjerë. Çfarë ëndre në Anfield është pasqyrimi mbi fitoren e dieshme të Liverpoolit, ecim më tej tek shqiptarja.com, shohim zgjedhorja Gjiknuri. PD të bashkohet, Hajdari, një mandat deputeti kushton 1 milion euro, të ndryshohet sistemi, pra janë duke folur për mënyrën se si njerëzit ofrohen me para për të bërë deputet. Basha i përgjigjet Gjiknurit për Komisionin e Reformës Zgjedhore, ne nuk ta njohim, është këmbgulja pra e Partisë Demokratike dhe Opozitës për të mos njohur procesin e reformës zgjedhore. Nderohet në Letoni nëntetarja Zarife Hasanaj, kolegët në lot, trupi mbërrin në ade të ejnëten. Kaq për shqiptare.com, do të shkojmë më tej në një tjetër media. Mirë, eci më tej për të parë një tjetër media në këtë moment, pra është e mërkur data 8 maj, të shikojmë se çfarë ka në faqen kryesore të Exit. Qeveria dhe politika kërcënuesit më të mëdhenj të medias, pra është një vëzhgim që vjen në faqen kryesore të Exit, luks dhe korrupsion në ndërtesën e Edi Ramës. Por ndërkohë mund të lexoni gjithashtu qytetarët i rikthejnë mbi shkrimin teatrit kombëtar, pra është Aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe qindra qytetarë vendosën mbi shkrimin teatrit kombëtar në fasadën e godinës, pra gërmat të cilat u hoqën në mënyrë vërtet misterioze dhe nuk u mor asnjëherë vesh se
kush ishte autori pra i kësaj ngjarje. Por ndër tjera mund të lexoni, dënohet me 10 vjet burg Klement Balili, pra gjykata e krimeve të rënda dënoi me 10 vite burg Klement Balilin dhe e shpalli atë të fajshëm për 4 akuza. Plani Rama Vučić për ndarjen e Kosovës, të gjitha detajet i gjeni pikërisht në këtë shkrim, mund të klikoni të informoheni më tej, por natyrisht mund të lexoni edhe të tjera opinione që vijnë nga gazetarë dhe analistë të ndryshëm pikërisht në faqen kryesore të Eksit në këtë mëngjes, pra në faqen e saj online. Okej, shumë mirë, do të shkojmë tuti tani për të parë disa prej titujve tek Reporter.al. Në qendër atje është dënimi i Klement Balilit për trafik ndërkombëtar narkotikësh. Gjykata jep 10 vjet burg për Klement Balilin. Gjykata e krimeve të rënda e ka shpallur fajtor Klement Balilin për krimin e grupit strukturuar kriminal dhe trafikun ndërkombëtar të narkotikëve dhe ka dënuar atë me 10 vjet burg. Bilanci i vettingut, hetimet e KPK-s rrëzuan institucionet ndihmëse, është një tjetër lajm që do ta gjeni sot tek Reporter.al. Gjithashtu, skeda e pasurisë deklaruar të Sotir Klapit, drejtues i prokurorisë në Pogradec dhe nga rajoni, Papa Francesku në një vizitë historike në Maqedoninë e Veriut. Këto janë disa prej titujve tek Reporter. Sot në mëngjes shkojmë më tuti. Ecim më tej, jemi tek monitor dhe tek analizat ekonomike, kundër të tjera mund të lexoni koncesionari i inceneratorit në Tiranë do të ndërtojë dhe landfill për mbetjet e rrezikshme jo radioaktive. Mund të lexoni gjithashtu borxhet e fshehura rikthehen me 240 milion euro stok, por a do të mund të përballohet një krizë tjetër? Pra, është kjo një pyetje që ngrihet në monitor. Punimet në Tiranë Durrës, tur operatorët skandaloze që nisin në sezon, do të dëmtojë turizmi, shumica janë në golem, pra edhe kjo është duhet klikuar, duhet lexuar më tepër sepse ka të bëjë me bllokimin e autostradës dhe vjen pikërisht në një periudhë kur ka filluar dhe do të fillojë shumë shpejt sezoni turistik dhe pritet që të mbarojnë deri në korrik, kështu që s'ka asgjë, nuk mirë, në Shqipëri ndodh gjithçka gjithsesi. Mirë, projektligji për investime zbardhet drafti i parë, risit që sjell. Mund të lexoni ndër të tjera dhe tatimet sqarojnë transaksionet e ndërmjetësve. ARSH punime në autostradë kalim vetëm me një korsi nga ish dogana në Qafkashar dhe Vor, pra është pikërisht ky lajm që kishte të bënte pra edhe me protestën që sapo pa më parë, pra punimet në autostradë me një korsi nga ish dogana në Qafkashar dhe në Vor. Mbase është ky një informacion që duhet ta kenë dhe teleshikuesit tanë sepse pritet që të ndodhë shumë shpejt. Ponisat në fluturim, kompanitë ajrore kompensojnë 2200 pasagjerë, pra pikërisht fluturimet nga aeroporti ndërkombëtar i Tiranës, me të cilat me sa duket kanë kompensuar edhe pasagjerët me problemet që kanë pasur në lidhje me fluturimet e tyre. Këto dhe të tjera mund t'i gjeni duke klikuar më tej edhe tek monitor në këtë moment për ata që janë të interesuar natyrisht për analizat dhe shkrimet që vijnë nga ekonomia dhe biznesi. Shumë shpejt tani edhe nga Shtëpi Kosovar, koha.net, zotrin zotrin, Haradina e paralajmëron varrosjen e planit pra për shkëmbimin e kufive dhe të territoreve. Tahiri s'është pishman për fusnotën, thotë se ka politikan që su bëhet vonë për izolimin. Gjithashtu lexojmë se Zemaj ka deklaruar në fund të hetimeve do të dalin në sipërfaqe ata që degraduan Telekomin. Ndërkohë, edhe një herë përsërit ky lajm ka varrosje politike për mbështetësit e korrigjimit të kufirit, pra kjo ide e ndryshimit të kufirit midis Kosovës dhe Serbisë tani mund të ketë pasoja politike për ata që e hodhën sipas kryeministit Haradinaj. Më shumë lajme nga Kosova do të gjeni tek koha.net dhe të tjera organet shtypit kosovar. Mirë, shohim shumë shpejt edhe CNN-in, vetëm 2 a 3 prej titujve kryesorë atje. Bizneset e Trumpit kanë humbur $1 miliard, është një raport që publikohet në kolonën kryesore të faqes të CNN-it dhe tregon se si nga viti 1985 deri në vitin 1994 bizneset e zotit Trump kanë pësuar humbje, jo fitime, humbje prej $1 miliard, është paktën, siç tregon CNN. Pra, një i vrarë dhe 8 të plagosur në një tjetër shkollë në Colorado, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është në qendër të vëmendjes. Kjo ka qenë vetëm rreth 8 milje larg Columbine, shkollës gjimnazit Columbine ku në vitin 1998 pati një masakër ku 13 fëmijë u vranë plus 2 sulmuesve të tyre dhe tani përsëritet shumë pranë sërish me të njëjtin problem me armët në shkolla në Shtetet Bashkuara. Gjithashtu në qendër të faqes të CNN-it pak më poshtë do të shikoni se si është një histori shumë interesante e këtij djalit me flokë gjata, i cili është një shef Michelin që ka vendosur ta mbylli restorantin e tij që ka 2 yje Michelin, ndodhet në veri të Suedis, por
Ky I lodhur thot kanë vendosur t'i jap fund dhe nuk është I pari shef Michelin që dorëhiqet mbas kësaj arritje që për kuzhinierët natyrisht konsiderohet si një gjë e shkëlqyer si provë. Interesante, duhet lexuar për të kuptuar dhe arsyet pse ndodh kjo gjë. Mirë, në rregull, ky ishte gjithçka për sa takon dhe pasqyrës së mediave online në këtë mëngjes, pra ju bëm një besoj pasqyrë të mirë për të parë dhe se ku mund të klikojnë dhe të lexojnë. Mirë, ndërkohë ne do të ndahemi tani me fotot e një dite më parë, foto mjaft interesante dhe më pas do të flasim pikërisht në lidhje me Medius dhe pikërisht atë që ka vendosur në qendër të saj a dim të protestojmë. Do të flasim me këtë me Ergjys Mërtirin mbas pak. Mirë, apo jemi sërish në studio, tani për të folur pikërisht për një temë e cila është e preshme në këtë periudhë. Flasim shumë për protesta, flasim shumë për të ngritur zërin, për të kërkuar atë që ndoshta e meritojmë të gjithë, pavarësisht se si vjen kjo dhe nga kush përfaqësohemi, por që gjithsesi, Medius me të drejtë ngrej një pyetje. A dim të protestojmë? Dhe pikërisht për të komentuar këtë dhe pse jo, dhe për të ngacmuar paksa ata që përfaqësojnë këtë revistë, pse erdhi në këtë moment kjo pyetje, Ergjys Mërtiri, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përse pikërisht tani a dim të protestojmë? Ka të bëjë mbase me situatën aktuale politike? Ideja ka ardhur nga protestat e studentëve, kemi pasur vetë debate shpesh kështu nëpër tryeza, domethënë ngrihen shqiptarët, si mbështeten, pse dështoi etj. Dhe kjo ka qenë spunto pavarësisht se ndërkohë që ne shkruanim këtë plasën protestat politike, por fillimisht ne u nisëm duke diskutuar për protestat e studentëve. Kjo ka qenë në themi ajo që çfarë na shtyr të reflektojmë mbi themi predispozitën e shqiptarëve për të ngritur, për të mbrojtur drejtat e tyre. E cila duhet thënë, mendimin tënd, nga sa shkruan atje, është e munguar kjo predispozitë e shqiptarëve. Shpesh shqiptarët nuk arrin dot që së shumti, pak në këtë periudhën e historisë moderne tonën, që të ngrihen, të organizohen dhe të arrijnë diçka. Hiq protestën e armëve kimike, e cila arriti qëllimin dhe e stepi mbrapsht kryeministrin në vendimin e tij të çmendur për të sjellë armët e Asadit këtu. Të tjerat pastaj nuk kanë funksionuar. Studentët bënin protestë e cila mendoj u nëpërkëmb, u trazua, u sulmua, u desh të përdore dhe në fund fare ata nuk morën atë që kërkuan.
Unë e kam trajtuar në shkrim dhe kam, si thua, në gjykimin tim, pra bindja ime është që shqiptarët nuk janë popull i predispozuar për të ngritur, për të mbrojtur të drejtat e veta. I kam përmendur gjithë protestat që janë bërë në masën dërmuese kanë qenë protesta politike të iniciuar, të organizuar nga parti politike, dhe këtë kam prekur, kam analizuar nga një pikpamje sociologjike që përgjithsisht shqiptarët shkojnë drejt liderëve, pra besojnë tek liderët dhe jo tek e drejta dhe jo tek sfera publike. Pra nuk e shohin sferën publike si diçka që ju preket. Kur ti u merr hapësirën publike, kur ti ju shkel të drejta publike, kur ti domethënë i përjashton ata nga vendimarrja ose nga pjesëmarrja në hapësirën publike, ata nuk çohen, sepse në gjykimin tim ka është një reminiscencë ose një refleks i krijuar që nga periudha komuniste, ku publika është e huaj për shqiptarët. Dhe unë kam ilustruar edhe me faktin që ne i hedhim plerat sot nga balkoni. Pse i hedhim plerat nga balkoni? Sepse nuk e perceptojmë si tonon hapësirën për te. Që ato të bien poshtë. Nëse zot kishte gravitet, do t'i binin. Ato do të ngjiteshin lart, do ishin i pasur. Por më lejo, sepse është kjo komunizmi, se dakor, ajo periudhë shumë e vështirë dhe ka pasur shumë dëm, por mbaj mend një anekdotë që tregojnë me Harry Fullsin, kur i hiqnin këtyre studentëve shqiptar dal nga një dhe ata s'ankoheshin asnjëherë. Ke parasysh se në fillim mollën, pastaj fetat e bukës e përgjithësuara nacionet dhe askush nuk e kjo ishte pre-komunizëm për shkak. Ekziston edhe kjo, domethënë nëse ne do të bëjmë një, po kjo do të kërkonte një analizë më të hollësishme. Unë nuk kam dashur të shkoj më larg. Në gjykimin tim shqiptarët për çështje të fateve të kombit i kanë dalë për zot kombit në kohën e pushkës, themi, kur gjëra zgjidheshin me pushkë. Kështu ne kemi luftuar kundër malazezëve, serbëve, kundër Turqisë, domethënë ne kemi luftuar edhe kundër fuqive të mëdha malazezëve dhe Turqisë bashkë në këtë kohë, domethënë pra kemi nuk është se më gjykimin tim është mit kjo që shqiptarët e kanë gjenetike këtë, për mua s'ka asgjë gjenetike. Ne nuk jemi të nënshtruar produkti rrethanave në të cilat një popull jeton. Sigurisht që prej kohës zogut, trazirat kanë krijuar, kanë prodhuar një lloj indiferencë të shqiptarit ndaj publikës. Kaosi i periudhës pas 12-s, e cila sigurisht pason me periudhën e mbretërimit të Zokit që vuri një farë rendi. Të gjitha këto ngjarje historike krijojnë një lloj përfytyrimi që një popull ka për historinë, për mënyrën se si zhvillohet ngjarjet politike dhe për rolin që ka pjesëmarrja në to. Por gjithsesi gjykoj që edhe nga një pamje sociologjike totalitarizmi është një gjë që pra krijon izolim në individit. Jam marrë aty me Hannah Arendt, me autorë të cilët trajtojnë vetmimin e qenies njerëzore në një situatë të një pushteti totalitar. Kryesisht them pushteti totalitar është i tillë që nëpërmjet dhunës, terrorit dhe ideologjizimit i bën njerëzit të paaftë organizohen, pra ndërpret lidhjet mes njerëzve, lidhjet farefisnore, lidhjet që njerëzit kanë, sepse pushteti ndërhyn nëpërmjet spionimit, nëpërmjet terrorit, nëpërmjet shumë elementeve për ta shndruar njeriu në një qenie politike në funksion të ideologjisë, pra një qenie politike po depolitizuar nga vullneti vet, pra vetë ideologjia e fut në mors njeriu, pra ti nuk mendon me kokën tënde, ti mendon me kokën e partisë. Ti edhe nëse mendon me kokën tënde, ti e ke të pamundur ta shprehësh mendimin, kështu që ti vetvetiu e harron vullnetin tënd ku e ke. Dhe e shndruar kjo në 50 vjet, kjo është shumë e vështirë dhe nuk mund të zhbëhet dot kollaj. Duhet të largohet një brez që të lindi njerëz me kurajo për të pasur vullnet dhe për ta përçuar vullnetin e tyre. Ne flasim për popull dhe me të drejtë ti e ngre këtë shqetësim, por nëse do ta shikojmë pikërisht këtë adim të protestojmë, jo vetëm ne si popull, por sa përfaqësohemi ne nga njerëzit që ngrihen dhe protestojnë në emrin ton. Për shembull, marrim protestat e tanishme. Kemi protesta në opozitës, ku shpeshherë kemi parë artikuluar dhe nga liderët e opozitës, të cilët thonë që e ka në dorë populli, është zemërimi i popullit, ne nuk dimë asgjë, por ama në protestat që bën opozita e thuaj se kushti vetëm të kryesor është largimi i Edi Ramës. Pra duket më tepër si një inat midis Bashës dhe Ramës, sikur a thua sikur po ti ki Rama, çdo gjë do të zgjidhet. Mos ndoshta duhet që pikërisht ky zemërim qytetar, emër të cilit ta po flasin, vërtet duhet çuar deri në fund dhe duhet të shkojnë njerëz të përfaqësuar atje, apo jo? Këtë jam, ose paktën unë besoj që një shoqëri mund të zhvillohet kur protestat janë qytetare, pra njerëzit ngrihen vetvetiu kur shkelin një drejt. Sa ngrihen të përfaqësuar qytetarët në këtë protesta, për shembull, nëse flasim konkretisht? Në mungesë kësaj këtu ka pas gjithmonë protesta politike, përjashto armët kimike,
e cila dhe kjo është një rast i veçantë sepse njerëzit u ngritën jo për të kërkuar një drejt, po u ngritën nga frika, nga paniku paniku është vetvetimi shqetësimi do ta quaj unë. Unë ta përdor fjalën panik sepse kam qenë në ato protesta, po njerëzit nuk ishin të panikuar, ishin të qetë, sa më të drejtë për drejtë. Unë ti kemi qenë të qartë, dhe më kuptimi që dhe unë kur kam shkuar atje kam parë që ishte një protestë borgjeze, themi, domethënë një farë kuptimi veshje, shtresa e mesme e cila me ti me shoqë kam diskutuar në atë periudhë, thoshin që protestës i vjen era parfum. Por gjithsesi kjo ishte absolutisht. Por kjo ishte në momentin që filloi të marrë për masa, pastaj kur populli doli, sepse ajo është pra themi protesta vërtet. Dhe të rinë kryesisht, një gjë tjetër. Megjithatë, pra këtë them që nëse do jetë kjo lloj fryme që të ngrihem kundër qeverisë, por pra të ngrihet vetë populli, atëherë unë gjykoj që kjo shoqëri nuk do të vuajë më, pra do të shpëtojë njëherë mirë nga pasoja që politika ka mbi. Leta konkretizojmë. Me protestat që kemi tani dhe si krahason ato për shkak kundryshe ato me ato të studentëve që kemi të freskëta në dhjetor. Sepse është domethënë pretendimi është siç Olona sapo e tha, është që këto janë protesta popullore, është populli i cili na thret, është populli që na komandon, është flitet për votën e lirë, flitet por njerëzit që i drejtojnë edhe organizojnë protestat kanë interesa në këto protesta, kanë interesa politike shumë të ngushta, kanë qenë në pushtet në të kaluarën, pra janë pjesë e kastës politike, realisht janë, dhe jo e pjesës publike. Pra, çfarë mund të themi për këtë protestë? Sigurisht kjo protestë është, domethënë këto protesta janë politike, janë të organizuara nga një parti politike, duam s'duam, domethënë pavarësisht se mund të themi që protesta është ose po pse thonë që janë të popullit, nëse më thënë transparenca dhe sinqeriteti nuk kanë duhet të kuptojmë gjuhën politike në gjykimin tim, por unë nuk i gjykoj negativisht as këto protesta, pavarësisht se për mua çdo lloj proteste është e shëndetshme për demokracinë. Çështja është që politika funksionon pra politika ose të paktën opozita pretendon që përçon vullnetin e popullit, pra populli ka themi indinjat me qeverinë dhe i prin ose i vihet në ballë ose i organizon qoftë nga pas, pra duke i dhënë mundësi vullnetit popullit të shprehet qoftë me organizim, qoftë me lënien e një orari për të protestuar etj. Por në gjykimin tim problemi është që vetë fakti që populli ka nevojë për një parti politike për të organizuar tregon që është një popull i fjetur dhe kjo në gjykimin tim është problematike. Një popull i fjetur është destinuar të vuajë. Është i fjetur populli apo është populli në mungesë alternativash, po themi? Po themi, a janë njerëzit sepse po imagjinoj që njerëzit e dur, në frymën e dur, në sinqeritetin, e nuk vizoj këtë të duhur, populli mund t'i dallojë. Unë mendoj që populli është budalla. Në kuptimin unë nuk them që populli është budalla, por a mos populli ka një shqis, ka një mohati ndoshta më të hollë nga që pretendojmë ne, dhe nuk ja hedh dot kollaj? Mund të jetë kjo? Shiko, nuk është çështje, mua më shqetëson dhe kjo maholli s'maholli. Ne shqiptarë kemi vesh shumë të keq këtë. Do të thonë ne vuajmë nga kompleksi i atij që ja hedhin. Ore, nëse ma hedhin faj fillimisht i atij që ta hedh, do të thonë ne nuk e dënojmë atë që ta hedh. Nuk ishte era e parë. Ky është problemi. Pra ne dënojmë atij që ja hedhin. Çështja sepse ne pikërisht nga kjo që mua s'ma hedh njëri, gjithmonë na hedhin, domethënë dhe kjo është problemi në fakt. Ne jemi një vend ku politika kanë qenë gjithmonë të këqija dhe ne nuk çohemi për askënd, domethënë. Po unë e shoh si pasojë këtë, pra nuk është problemi që pra është politika e keqe, nuk kemi alternativa dhe prandaj populli nuk çohet. Jo, populli krijon alternativa kur është i zgjuar. E para, e dyta, populli nuk pyet për alternativa. Nëse një qeveri mua më qeveris keq, më shkatërron jetën, gjithçka, siç kanë bërë vazhdimisht dhe siç është thelluar, gjykoj unë sikur më herë sot që flasim. Populli duhet ngrihet dhe të rrëzojë qeverinë që është. Domethënë, nuk ka problem kush vjen më pas, domethënë, nëse ti e ke tepruar, ti duhet ikësh. Do vi tjetri, rrëzojmë tjetrin. Domethënë, kjo është themun mençuria po, domethënë, unë gjykoj që të gjithë popullit në botë nuk kanë alternativa. Pra ti do të preferosh një popull që hedh çdo qeveri të keqe kollaj. Pikërisht. Domethënë, po shkosh në Francë, po shkosh kudo, nuk është se populli është i kënaqur me qeverinë. Ama në momentin që shikon që kalon vinë kuqe, populli ngrehet dhe të rrëzon, domethënë, kjo është çështja, domethënë, pra populli nuk të lë ty të bësh si të duash ti me pushtetin, Dhe këtu gjykojnë që është një popull i zgjuar, një popull që nuk flet. Një popull që flet pastaj thotë, jo pastaj njësor është dhe ky tjetër, edhe ky kur vi do bëj si këta, atëre çfarë bëjmë? Kjo është moral fatalist, domethënë. Ti të mendosh që shiko, kushdo që do vi do sillet keq, atëre unë pranoj cilin do të jetë. Atëre
çdo thotë kjo. Pranonim Enver Hoxhën, domethënë se ka këto është edhe elementi i ciklimit, ë? Sepse një gjë e re, një gjë realisht e re, po. Mund edhe të krijoj shpresë, besim, ndoshta edhe mbështetje. Sigurisht. Por nuk kemi diçka të re. Jemi duke ardhur do ka personazhe nuk e ndeshkojmë të vjetrën politik, po. Nuk e ndeshkojmë vjetrën. Cila është përgjegjësia, nëse mund ta quajmë përgjegjësi, edhe e medias në këtë rast? Çfarë roli mund të luajë media? Unë në shkrim jam marr, ndoshta më shumë se sa me këtë, jam marr një pjesë me këtë pjesë shkrimi, po domethënë me këtë që prekët jam marr pjesën kryesore të shkrimit. Jemi përgati për këtë intervistë. Gjykimin. Kemi parë të tëra. Më vjen mirë. Këtë vështrimet e tua, prandaj të ngacmojmë. Domethënë gjykimin tim është elita problemi në thelbën, sepse elita në gjykimin tim janë të korruptuara, një kjo, dhe dyta janë dhe themi aventurere. Domethënë duke dashur të spikasin njerëzit përqafojnë ide pikpame revolucionare, të cilat gjykimin tim janë populiste. Dhe përgjithsisht elita orientojnë popullin keq, domethënë orientojnë turmat në mënyrë të gabuar. Dhe unë gjykoj që pikërisht prirja revolucionare, për shembull ideja për të rrëzuar sistemin tek studentët, për mua është një prej elementeve që e shkatroi protestën e studentëve. Pra thua ngrihet steka kaq shumë sa që bën të paralizueshme. Kishte një paradoks në protestën e studentëve. Për shembull studentët kërkonin 8 pika dhe jo politik. Pastaj nga krau tjetër kërkojmë të rrëzojmë sistemin, pra një mbi politik, domethënë dhe hallka e mesme, pra kalohesh nga kërkesat minimale tek maksimalet dhe nuk ishte një përshkallëzim kërkesave. Dhe pse vjen kjo? Sepse ne kompleksohemi nga të qenit pra të pasurit politik dhe kompleksohemi nga fakti se mund të na njollosin me politikë dhe se si publiku e shikon politikën. Po pra, sa shikon vetëm përfaqësuar. Pra, kjo një dhe nga ana tjetër çfarë? Kjo shërben qeverisë, sepse qeveria thotë, shiko, mjafton të mos më shash mua. Ato 8 pika dakord janë çështje teknike, nuk janë fare politike. Kur kalohet në politik, shajmi të gjithë njësoj dhe qeveria është e mbrojtur nga kjo. Dhe në gjykimin tim, kjo është dhe shpeshherë dhe çështje spinesh, pra që përdorin elitat e korruptuara që duan ta ndihmojnë qeverinë në këtë moment dhe përdorin maska të tilla depolitizimi për ta mbrojtur qeverinë. Dhe kjo është, por në thelb gjykoj që ne vuajmë nga revolucionarizmi, duke kërkuar gjithçka. Shpeshherë ne nuk realizojmë asgjë, ndërkohë që nëse ne vëmë stek në përqërimet tona në mënyrë shumë konkrete, shumë të pra që të jetë realizueshme kërkesa që ti bën. Në momentin që ti e shtron çdo lëvizje, e çon në ekstrem, pra duke kërkuar gjëra të parealizueshme, edhe një moment me që dështon çdo gjë. Po, çfarë ti po thua është që po, pra duhet të jesh i matur në ato që kërkon. Po flet për kompromisin, të dish se çfarë kërkosh. Jo, të jesh me këmbë top, mos kërkosh gjëra që janë qiell sepse flasim një sekond konkretisht për këtë konflikt politik, krizë politike këtu tek ne. Opozita kërkon largimin e Edi Ramës dhe domethënë një sër gjërash. Mendon mund të ketë po themi të gjejnë pak ata që quhen pak hapësirë të përbashkët për duke lëshuar pak, marr pak, po sigurisht, në themi. Sepse deri tani është edhe kjo revolucionare, revolucionarizimi. Unë të them gjatë shkrimit, domethënë që prirja revolucionare, e cila buron kryesisht nga koha e komunizmit, kur ne ishim fanar ndriçues, pra nuk ka rrugë mesme, o jemi në errësirë totale, o jemi në mitologji, domethënë. Dhe në thelb politika është komplet e kundërta këtyre dy gjërave, dhe prandaj kam quajtur shkrimin që pra arti i mundur, domethënë shqiptarët e kanë artin e të pamundshmes. Ne bëjmë kur hym politik si jo politik, ne duam të bëjmë vetëm atë që s'realizohet, domethënë. Aty mendon mund të ketë një kompromis midis opozitës dhe sigurisht politika është kompromis në fund fare dhe kjo është duhet të ketë një të tillë. Për sa kohë është kështu dhe nuk mund të jetë ndryshe, patjetër që duhet të jetë kështu. Duhet të ketë kompromis sepse nuk ka formë tjetër në politikë. Unë e gjykoj problematike Edi Rama për këtë arsye, sepse erdhi me idenë e rilindjes, erdhi me idenë e antipolitikës, pikërisht sepse mendonte që unë do përmbys gjithçka. Pra këto gjëra nuk ndodhin në realitet. Këto janë prralla populiste të cilat shërbejnë për të gënjur njerëzit, por në realitet nuk mund ndodh kështu. Politika në realitet është të menaxhosh interesat dhe ku diun dëshirat e njerëzve. Pra politika është menaxhim, jo provim i një realiteti. Po pra, se ke ide të qarta. Do të merr më shumë. Po, me të po. Nuk e di, unë them se merrem edhe kështu në një farë mënyrë. Okej, mirë, ne vërtet falenderojmë, pra kujtojmë edhe një herë tjetër teleshikuesit, ata që janë të apasionuar natyrisht për analizat dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë. Pra, shpirtisht medius dhe adim të protestojmë është numri i këtij muaji apo jo? I këtij muaji, I këtij muaji, po, është këto ditë ka dalë në shtëpi. Mirë, shumë mirë. Ne falenderojmë Mergus Mërtirin që ishte me ne. Faleminderit juve.
Dhe ju falenderoj edhe për faktin që promovoni gjërat mendimit, se këtu në këtë vend nuk promohet mendimi, kemi një varfëri të madhe në këtë. Ju ndjem borxhli për këtë. Jo, është vërtet kënaqësi. Tentoj. Shumë mirë, është koha tani zonë sotrin të lidhemi me redaksionin e lajmeve, atje na pret kolegu Erion Dushi, i cili do të na informojë, flashi i dytë informativ për këtë edicion. Ne ndjekim, ja shikojmë, provojmë në lidhjen jashtë. Erion, përshëndetje sërish. Përshëndetje. Rektori Mynyrkoni u rikthye në detyrë ditën e djeshme pas dekretit të presidentit Meta, i cili rrëzoi vendimin e ministres së Arsimit për pezullim nga detyra. Koni e cilësoi vendimin e kreut të shtetit të drejtë që i riktheu autonominë universitetit. Vlerësimi im ndaj dekretit të presidentit është një vlerësim dinjitos, në të cilin ashtu siç është shprehur dhe vetë presidenti në relacion përkatës, mbrojti autonominë e institucionet të arsimit lartë dhe lirinë akademike, dy shtyllat të rëndësishme, të cilët mbrohen nga kushtetuta dhe ligji. Një operacion ndërkombëtar policori titulluar Brezi i Gjelbërt, pjesë të cilit ishin 3 shtete, Shqipëria, Greqia dhe Rumania, vuri në pranga 61 persona dhe sekuestroi 1 ton kanabis sativa dhe droga të tjera të forta. 6 grupe kriminale të transportit të lëndëve narkotike u goditën në këtë operacion dhe në pranga përfunduan shtetas shqiptar, grek, rumun dhe rus. Opozita refuzoi ofertën e Partisë Socialiste për të pasur një vend si vëzhgues me të drejtë vetoje në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Në mbledhjen e parë të këtij komisioni ishin disa ambasadorë të vendeve perëndimore që me praninë e tyre shprehen mbështetjen. Bashkëkryetaria e komisionit, Rudina Hajdari, bëri të qartë se opozita parlamentare nuk heq dorë nga ndryshimi i sistemit zgjedhor. Fondi monetar ndërkombëtar i kërkon qeverisë shqiptare që të shlyejë borxhet ndaj biznesit dhe të mos krijojë detyrime të reja. Pasojat sipas fondit të ndihente përkeqësimi i klimës së të bërit biznes dhe tek ulja e besimit tek qeverisja. Përplasje mes qeverisë dhe FMN ka edhe për shifrën e këtyre borxheve. Sipas Ministrisë së Financave, detyrimet në total arrin vlerën e 6.1 miliard lekëve, ndërsa Fondi monetar ndërkombëtar i qëndron shifrës 14.4 miliard vetëm për mos rimbursimet e tatimit mbi vlerën e shtuar. Papa Francesku vizitoi Maqedoninë e Veriut duke u bërë kreu i parë i kishës katolike që mbërri në këtë shtet. Ceremonia e mirëseardhjes u zhvillua para pallatit presidencial në Shkup, ku Papa u prit nga presidenti në largim Gjorgje Ivanov dhe kryeministri Zoran Zaev. Në fjalimin e mbajtur në presidencë, Papa vlerësoi atë që e quajti kryqëzimi i kulturave dhe identiteteve etnike dhe fetare, duke bekuar edhe përpjekjet e Ballkanit Perëndimor për integrim në Bashkimin Evropian. Ai vlerësoi Nën Terezën për punën e saj për bashkimin e njerëzve, duke i bërë thirrje presidentit në largim Ivanov që të ndjek shembullin e saj. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Okej, faleminderit Erion. Mirë, atëre jemi ende në kohë për të marrë dhe të tjera informacione për sa takon motit për ditën e sotme, aq më tepër jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, të shikojmë nëse situata do të jetë drejt përmirësimit, megjithatë Tanja na jep më shumë informacione lidhur me këtë. Për Europën, për Europën pjesa më e madhe e kontinentit evropian vjen në kushtet e motit të kthjellët, ajo çfarë vlen të theksohet sot dhe gjatë gjitha javë është se një qendër e fuqishme ciklonare në Atlantikun Verior po i afrohet brive që mbrëm ka prekur pjesërisht jugun e Britanisë, por edhe zonat jugperëndimore të Europës, duke sjell kryesisht kushte të motit ekstrem, që do thotë shira intensiv, her pas here stuhime të fortë dhe me rrebeshe dhe me breshër, ndërkohë gradualisht po kalojmë tek parashikimi afatmesëm, gradualisht ky sistem, por më i dobësuar, do të udhtojë nga perëndimi drejt zonës Alpeve dhe më pas në juglindje të Europës. E presim këtë sistem goxha më të dobësuar, pasi kjo është një stuhi e fuqishme ciklonare, goxha më të dobësuar e presim po themi gjatë të shtunë të dielës, kryesisht të dielën dhe të hënën edhe në territorin shqiptar në juglindjen e Europës. Temperaturat rriten ndjeshëm vetëm në Gatishtën Iberik, pjesa tjetër ka një rritje të lehtë të temperaturave kryesisht sot në mesditë. Ky është informacioni i motit për territorin shqiptar, Ballkanin, por edhe për kontinentin evropian, pra pjesa më e madhe vijon të jetë me mot të kthjellët sot, por edhe nesër, përveç ishujve britanik dhe Europës perëndimore. Faleminderit Tanja Forja për gjithë informacionin e motit dhënë këtu në Dita Jonë gjatë ditës në ekranin e A2 në Zonë Sotrin. Por tani do të shikojmë pak edhe trafikun në këtë orë të hershme të mëngjesit. Trafiku në Tiranë zakonisht tani paraqitet me vështirësi dhe siç e shikoni në hartë është me më shumë ngjyrë të kuqe se sa më herët. Megjithatë,
rruga e Unazës së re, Teodor Keko paraqitet jo keq krahasuar me ditë të tjera. Hyrja në Tiranë do të jetë e vështirë për shumë prej jush, do të prisni pra ndërsa i afroheni rreth rrotullimit të Shqiponjës nga autostrada Tiranë-Durrës apo në këtë rast Durrës-Tiranë. Gjithashtu ardha nga kombinati drejt qendrës është e ngadalt, zonë zotrinj, shumë e ngadalt edhe vajtja për në Ysberish, kjo rrugë, pra kryqëzimi atje me rrugën e Kavajës e bën që të ngadalsohen edhe degëzimet e tjera. Rruga e Kavajës paraqitet me vështirësi edhe para edhe pas kryqëzimit të 21 dhjetorit drejt sheshit Skënderbej, e ngadalt në të dyja drejtimet, por sidomos në ardhjen drejt qendrës. Shikojmë që ka vështirësi në rreth rrotullimin e Zogut të Zi, Unaza të dyja krahave pra është e ngadalt për shkak të rreth rrotullimit atje. Rruga e Durrësit jo keq, por rruga Don Bosco është me ngadalësime për shkak të trafikut në Unazë. Shohim se ka trafik edhe në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Rruga e Dibrës, si çdo ditë, paraqitet me vështirësi, sidomos kur afrohen tek rruga e Barikadave, e cila nga ana e saj nuk është aq keq sa ditë tjera, do të keni pak pritje tek rruga e Barikadave kur t'jeni në semaforin që ju nxjerr në Unazë. Atje ka pak ngadalësim. Shohim se ngadalësime ka rruga e Elbasanit dhe në Unazën e poshtme nga Ministria e Jashtme drejt semaforit pra që ndodhet në kryqëzimin me rrugën e Elbasanit. Kaq për këtë moment e ngarkuar. Duhet të është situata në kryeqytet, megjithatë jo e keq sa ditë të tjera. Mirë, megjithatë, pak më mirë. E rëndësishme për ne është që do të jetë një ditë me diell. Do të sepse është një ditë me diell, një që nuk i nxjerrin makinat. Dhe kemi të garantuar të jeni të sigurt që sot do të jetë dita me diell, kështu që përpiqemi ta shijoni sepse nuk i dihet çfarë ndodh më vonë në ditët e tjera. Paktën këtë të sotme ta shijojmë. Gjithsesi, filozofia jote sa jemi. Po, mirë, u informuam nga Tanja Porja dhe është e sigurt që sot ka diell. Mirë. Tani do të shkëputemi për pak dhe më pas do të jemi me zëvendësministrin e bujqësisë Dimo Kotën. Po, kemi sportin. Me dhe sportin për një moment. E paralajmërojmë sepse mbas pak do të jetë zoti Kotë, do të flasim për sigurinë ushqimore dhe besoj që do të jetë një temë me mjaft interes edhe për teleshikuesit që na ndjekin, sepse kemi nevojë për të marrë një informacion dhe për të kuptuar vërtet se cila është situata. Por me të drejtë harrova Kristin, por nuk e harrova jo. Jo, nuk e harrova Kristin. Ne kemi Krist Martiron zonë zotrin tani me një edicion të zgjeruar të sportit. Jemi Krist. Do të flasim për futbollin shqiptar, do të flasim për Kupën e Shqipërisë që sot luan ndeshjet e kthimit në fazën gjysmëfinale. Në Korçë Skënderbeu do të provojë të përmbysë humbjen 2-1 të përballjes së parë me Kuksin në sfidën e dy klubeve që nuk duan ta mbyllin sezonin pa trofe. Pas zhvënjimit në kampionat ku nuk arritën të rivalizonin Partizanin, dy ekipet që kanë fituar 8 tituj kampion në 8 vitet e fundit, kërkojnë të gjejnë ngushëllim tek kupa. Syt nga trofeu i dytë më i rëndësishëm në vend, i kanë hedhur edhe dy skuadrat të tjera që nuk kanë qenë në lartësinë e pritshmërive. Tirana dhe luftëtarit të cilat vijojnë të luftojnë për mbijetesë pas barazimit 0-0 në ndeshjen e parë. Bardhë dhe blu të shohin kupën si mënyra për të siguruar një vend në arenën ndërkombëtare, ndërsa gjirokastritët luajnë për triumfin e parë në historinë e tyre. Skënderbeu beson tek kualifikimi në finalen e kupës, me trajnerin Norges Shej që premton betejë për aktin final të trofeut. Në anën tjetër për trajnerin Enes Gjoka, Kuksi ka të gjitha mundësitë që të fitojë edhe në Korçë. Çdo ndeshje ka vështirësi. Vim me rezultat 2-1, që na jep shpresë për të kaluar në finale. Nuk diskutohet që vështirësi ka. Luajmë para skuadrë që ka kualitet, skuadrë pretendente, ashtu si dhe ne për ta fituar trofeun. Kështu që për pas gjithë vështirësive që kanë do të bëjmë maksimumin për të shkuar finale. Ndeshja është e hapur sepse vetë rezultati në sistemin e ndeshjeve të kupës e jep të mundësi. Në futboll në përgjithësi shkohet për të fituar ndeshja, por sigurisht edhe mos të humbet. Kjo është një nga filozofitë e futbollit, mos të humb. Kemi ndërtuar një ndeshje që ne të bëjmë lojën tonë. Bëjmë lojën tonë dhe pse jo të mos arrim edhe të fitojmë ndeshjen edhe brenda Korçë. Mirë, shohim tani disa zhvillime nga arena ndërkombëtare. Tifozi Bardhezi i cili në derbin Juventus Torino provokoi kundërshtarët duke imituar avionin e rrëzuar në tragjedinë e 1949-s, ku u shua i gjithë ekipi i Torinos, është dënuar nga klubi juventin me heqjen e të drejtës për të hyrë në stadium për 5 vite. Gjesti i këtij individi është konsideruar i patolerueshëm për shoqërinë Bardhezi që zgjodhi këtë formë dëshkimi. Nga ana tjetër, në derbin që lan pas tifozët ultras të Juventus, shpalosën në koreografinë e tyre një mesazh të fortë ngushëllimi. 70 vite më parë, aksidenti ajror në Superga të Italisë i mori jetën 31 personave në bord, të gjithë pjesë e klubit Torino i madh.
Kapiteni Manchester City dhe Vincent Kompany shënoi një prej golave më të bukur sezonal të skuadrës. Goditja e shkëlqyer nga distanca i dha Citizens fitoren përballë Leicesterit, duke bërë që ekipi Guardiolës të vendosë një dorë tek titulli kampion. Megjithatë, pas ndeshjes interesant ishte rrëfimi i sulmuesit Sergio Aguero, i cili tregon se i ka thënë Kompanit në momentin që tentonte të godiste të mos e bënte pra pikërisht këtë gjë. Për fat të mirë mbrojtësi nuk ja vuri veshin dhe realizoi vërtet një perl. Flasim për atletik, maratonomaku që mban rekordin botror, Eliud Kipchoge është gati të thyejë rekordin prej 2 orësh në garën që do të zhvillohet këtë vit në Londër. Atleti kenian regjistroi kohën 2 orë 25 sekonda në maratonën e Italisë në vitin 2017, por kjo është shoqëruar me disa ndalesa të shkurtra në ecje për t'u hidratuar. Një vit më vonë, Kipchoge përmirësoi kohën e tij në Berlin, ndërsa në maratonën e Londrës, keniani vendosi kohën e dytë më të shpejtë të historisë, duke ndalur kronometrin në 2 orë 2 sekonda e 37 qintat. Me 11 fitore në 12 gara, arritja e kohës në 2 orë është e vetmja gjë që i mungon një prej atletëve më të mëdhenj që ka njohur ky sport. Mirë ishin këto zhvillimet sportive për ditën e sotme. Faleminderit Kristi për informacionet e zgjeruara që na dhe nga sporti. Mirë, në rregull, tani do të shkëputemi për pak minuta publicitet dhe më pas, siç e lajmëruam dhe pak më parë, do të kemi zëvendësministrin e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural për të folur për sigurinë ushqimore. Ju presim pas pak. Ka padur një shqetësim të shtuar kohët e fundit lidhur me sigurinë ushqimore pas disa raporteve mediatike që i bëjnë njerëzit mendojnë se janë duke ngrënë helme e gjëra të kësaj natyre dhe pastaj dhe kryeministri i vendit e ka adresuar këtë situatë duke thënë se do ta shpërsohet kuadri ligjor për gjithë ata që abuzojnë me sigurinë ushqimore. Ne donim që të merrim informacion sakt dhe të ndanim çfarë është sensacion, nga çfarë është e vërtetë. Sot kemi ftuar pikërisht për të bërë këtë zëvendës ministrin e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, ai është zoti Dhimo Kote që është sot këtu me ne. Zoti Kote, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Atëherë, kemi në kodin penal një ndryshim, 15 ditë burg për cënimin e sigurisë ushqimore. Përse vjen pikërisht tani ky vendim? Jemi vërtet në një crescendo, nëse mund ta quajmë kështu, të situatës? Shiko, unë ju falenderoj realisht më jepni mundësinë që nëpërmjet medias tuaj të komunikoj me qytetarët, me konsumatorin, po dhe me fermerët, për të dhënë atë mesazh që është i vërtet. Unë këtu nuk kam ardhur për treguar që unë jam një burr i mirë dhe duhet të më dëgjojnë gjithë mua, sepse unë jam ai që kam shkopin magjik dhe e ndryshoj këtë situatë. Informacioni që do jap është një informacion, mendoj, bindës për mua dhe për çdo njeri që merr vesh nga bujqësia dhe është me këmbë në tokë. Unë shqetësimin e medias dhe median e quaj partner në këtë luftë të përditshme që bëjmë ndaj abuzimeve dhe shkeljeve të rregullave të sigurisë ushqimore. Ky është problemi bazë, problemi kryesor i jetës tonë. Realisht sot, nëse ndërhyet me këtë mas, kjo është një luftë e përditshme dhe ka ardhur ora, sepse Shqipëria ka kaluar në një fazë që është në tregun evropian. Duke qenë ne në tregun evropian, po dhe mënyrën e të ushqyerit dhe rritja e nivelit dhe kërkesës së konsumatorit shqiptar kërkon një ligshmëri dhe një mbështetje nga ana ligjore tjetër. Domethënë, ai ligj që ishte i marrë para 95-s, 96-s deri në 2005-ën e ka mbaruar misionin. Domethënë tani flasim për një situatë të re dhe duhet i përshtatet dhe procedura ligjore duhet i përshtatet kësaj situate. Tani çfarë ndodh në Shqipëri? Për sa i përket kësaj ndërhyrje, unë realisht kryeministrin shqiptar, duke qenë që vi nga sektori i bujqësisë, nuk vi nga auditorët, vi nga realiteti i bujqësisë shqiptare. Jeni agronom me profesion. Dhe misioni që kam në këtë pozicion që shërbej është me gjithmonë që të promovoj suksesin, të orientoj drejt bujqësinë shqiptare, drejt kërkesës së eksportit, para të që kërkon tregu, dhe për të prodhuar produkte të cilësisë për të konkuruar në treg. Dhe kjo ndërhyrje që bëhet, mendoj, është ndërhyrje shumë e rëndësishme për të ndarë dhe për të mos bërë pis luftën e shumë të madhe që bëjnë të gjithë fermerët në Shqipëri, të cilët sot konkurrojnë në gjithë tregjet evropiane. Informacioni që u jap është që ne eksportojmë gati 250.000 tonë perime dhe fruta në gjithë komunitetin evropian. 250.000 tonë në vit. Në vit. Fruta dhe perime në Europë. I eksportojmë. Kurse pjesa tjetër
rreth 150.000 tonë, konsumohet 100.000 tonë, konsumohet 3.000 tonë. Pra po thoni që përderisa është e mirë për tregun evropian, do të thotë që ka një filtr. S'ka diskutim. Çdo produkt që ikën në Komunitetin Evropian kontrollohet nga shteti pritës. Domethënë merret kampion deri në analiza pa hyrë në treg. S'mund të bëj njëri veprime të tilla. Por shtrohet një pyetje tjetër e cila thon, po dakord. Ajo kontrollohet dhe ikën për eksport. Po për tregun e brendshëm çfarë ndodh? A kontrollohet kjo? A është një produkt? Dhe cila është përgjigja? Përgjigja ime është e sinqertë dhe vërtet. Pa vënë dorën dhe pa thënë që nuk ka njerëz që abuzojnë. Kjo është një luftë e përditshme që ne vazhdojmë. Por e përgjithshmja është që fermerët shqiptarë nuk mbjellin një serë që është për tregun e Tiranës, një serë për tregun e Durrësit dhe një deg të pemës ose të bimës që është për eksport dhe pra një deg. Të njëjtat parametra janë sipas kërkesës. Zoti Kote, për të përfaqësuar shqetësimin e njerëzve, kanë parë këto që i lyen me këtë substancë apo i lyen me ato substancë, skuqen brenda ditës edhe etj dhe këto thonë janë helme, këto shkaktojnë kancer. Si përgjigjeni juve kësaj? Atëherë unë mendoj duke qenë në profesion, sot është një luftë që bëhet seleksionimin gjenetik të gjitha farave fidaneve që u përshtaten kërkesave të tregit dhe kërkesave të konsumatorit. Nuk e bëjmë ne këtë. Këtë e bën vendet e fuqishme siç janë Hollanda, Franca, Amerika, të cilët bëjnë seleksionimin gjenetik, që ne e dimë që nga Darwini, që bën seleksionimin dhe prodhimi farave dhe fidaneve të cilët t'i përgjigjen kërkesës së tregut, vlerave ushqyese, ngjyrës, formës e të gjitha gjërat. Këto nuk i bën dot fermeri shqiptar. Fermeri shqiptar i bën kompani si Monsanto, i bën kompani dhe shtetet shumë të fuqishme në botë. Pra po thoni që fara vjen e gatshme. Po, fara vjen. Ne kemi një gjë. Ne ruajmë dhe kemi bankën tonë gjenetike, ku ruajmë të gjitha farat tona autoktone, i rinovojmë ato dhe i kemi dhe i kritizojmë, por ne nuk kemi prodhues të mëdhenj të farave. Ne kemi disa institucione, si që është që do bëja në Lusht, po ajo në Shkodër, po që do bëja në Fushkruj, të cilët ruajnë këto kapacitete, bëjnë kritizime, bëjnë krahasime dhe të gjitha farat që vinë, eksperimentojnë, provojnë në kushtet tona, analizojnë dhe pastaj ke të drejtin që ta mbjellësh. Pra nuk mund të mbjellësh një farë dhe një fidan i cili nuk është i kontrolluar, i provuar tek ne. Pra këto baza shërbejnë për t'i kontrolluar dhe provuar këto fara, pavarësisht certifikatës që kanë të origjinës nga vinë. Tani përsa e përket konceptit hormon. Koncepti hormon është një koncept shumë i rëndë që del në treg. Këto janë fitoregulator, nuk quhen hormone. Fjala hormone është e rëndë kur ja thua një qytetari dhe një konsumatori. Hormon, thot ai, duke ka të patur parasysh reagimin çfarë rregull kanë hormonet në organizëm, po çfarë ndodh mos aprish metabolizmin na krijon situatë të tillë, nuk ka lidhje. Këto fitoregulator janë të regjistruar në Komitetin Evropian dhe qarkullojnë në të tërë botën. Kjo do të thotë që janë që ndoshta piqen më shpejt apo që kanë këto janë të parashkruara në farat e këtyre bimëve. Jo, këto ushqet bima sepse bima në timër dhe në serë që rritet, ne krijojmë në përsera në gjithë botën, ne kemi 1500 hektar sera. Dhe nuk mund të prodhohet posu mboll në serë, domatja, speci, patrigjani që do dali shpejt, sepse po të që do dali shqiptarët duhet hanë perime nga muaj fundi qershorit deri në fillim shtatorit. Petroma pastaj s'ka më. Gjithë bota krijon të njëjtin gjë. Ne nuk kemi klimë ndryshe ose dalim më shpejt nga italiani, më shpejt nga spanjolli, më shpejt nga këta. Pra duhet të them që unë nuk hej dorë nga abuzimi. Ku është problemi që është qetësues me gjithmonë që median unë mbështet totalisht. Dhe shumë faleminderit që na jep këtë informacion dhe të gjithë konsumatorët do të na japin këtë informacion. Problemi është që fermerët të pandërgjegjshëm, në kohën që sot spërkasin në një insekticid, duhet të ketë një afat karence 5 ditë, 4 ditë, 3 ditë sipas shkrimit që shkruan siç e kanë blerë. Instruksionet. E njëjta gjë si një medikament që përdorim ne, është organizmi gjallë bima. 2 herë pas buke, 2 herë pas buke. Po, duhet ta shoqërosh me vitaminë dhe tëra gjërat. Dhe ka një afat, nëse këto vilet mas 7 ditëve, do të thotë që ti nuk ka mbetje toksike më dhe nuk është e dëmshme për organizmin. Dhe ka një nivel të kësaj mbetje që kontrollohet. Po si mund ndryshë shteti këtu që këta njerëzit e papërgjegjshëm të mos mund ta bëjnë më këtë, ta nxjerrin nga sera direkt në treg. Atëherë. Kjo pyetje është. Se kjo na shqetëson. Kjo pyetje është shumë e drejtë. Pyetja e parë është si ka funksionuar dhe pse s'ka funksionuar mirë. Unë them që krahasimisht me qishin jemi më mirë, po ku duhet shkojmë ka shumë rrugë akoma. Ka shumë rrugë sepse edhe në vendet më të zhvilluara sot lufta është e përditshme për sigurinë ushqimore, sepse kishin problem në tavolinat tona, në jetën tonë dhe në të ardhmen. Por problemi është që ne mendojmë me këtë ndryrje të bëjmë të ndryshojmë gjithë sistemin. Duhet të ndërtohet një sistem që të funksionojë, iniciativa dhe fushata
shpejt mbaroj kjo punë, për 20 ditë del ngjarje tjetër dhe kjo punë harrohet. Jo. Kjo nuk është një tillë tani. Kjo është një gjë shumë serioze dhe e ndërtuar kur kërkojnë ndërtime ndryrje në ligj, do thotë ne do ndërhyjmë në ligjin për ushqimin dhe do ndërtojmë një sistem të plot, sistemin e kontrollit, sistemin e laboratorit të analizës, akreditimin e laboratorëve dhe mbështetjen. Pra ky është një sistem të cilin ne kemi filluar tani ta ndërtojmë. Po ju them për produktet shtazore, për bulmetin dhe për mishin, ne kemi asistencë dhe një projekt të Irlandës ku ne do të kopjojmë dhe do të marrim atë model që është sot në Irlandë. Ishte para pak muajsh. Dhe mendoj që sistemi veterinar dhe sistemi kontrollit do të jenë një sistemi monitoruar dhe kontrolluar nga ta. Kështu që ne mendojmë kemi vajtur te kampioni. Sido që të vijë puna, nuk e shqiptarizon dot atë situatë. Lufta do të vazhdojë të jetë e përditshme, se mblodhë mundjen tani. Por që ajo që më shqetëson dhe do të them është që konsumatori shqiptar dhe më vjen shumë mirë është rritur niveli i tij. Nuk është më e konsumatori që ishte dje që boll të kishte në tavolinë. Qartë, pra është më të kontrollojë. Jo, dhe kjo na bën mirë ne. Na bën mirë, do të është një opozitë për cilësi. Është një opozitë e ndershme, një opozitë e vërtetë që megjithëse ne na korrigjon tek puna jon. Pra kur ka informacion konsumatori, është mirë për ne, kur s'ka informacion konsumatori është keq për ne. Miqtat, burgu është për personat që mashtrojnë. Por me të drejtë ka dhe qytetarë që kanë ngritur një tjetër pyetje, po ata që kontrollojnë, sepse në rregull mashtron X fermer apo ai që shet produktet e tij, por ai që e kontrollon dhe që nuk duhet ta lëjë që ky produkt të dalë në treg. Zyrtar i korruptuar, i supozuar. A lë vend kjo pastaj më tej për korrupsion? Kjo është një pyetje shumë e zgjuar, nuk më kanë bërë disa media kam qenë. Realisht do falenderoj. Është e vërtetë kjo. Dëmin nuk e bën vetëm ai që ka prodhuar këtë, po dëmin më të madh e bën ai që hesht dhe vetë pjesëtar në vrasje. Kështu që përgjegjësia dhe masa shtrënguese prandaj duhet të funksionojë sistemi. Që nuk ka të drejtë do të ndërhyjë inspektori, të ndërhyjë drejtori akuz, të ndërhyjë zëvendës ministri, është në proces. Domethënë po marr si tek energjia, pagesa e energjisë. Është maci se pagove se bëre vazhdon procedura. Domethënë është ndërtuar një sistem. Nëse ne nuk ndërtojmë një sistem dhe vazhdojmë një revolucion dhe alëm dorë të rastis prapë të histori, kjo do vazhdojë të përsëritet. Por mendoj që kjo nuk ka të bëjë me politikë, ka të bëjë me jetën e këtij kombi, sa gjatë do rrojë dhe si do rrojë. Kështu që po ka problem serioz dhe unë vetë që shërben në këtë pozicion, po dhe shumë instanca tjera, mendoj që janë shkundur, do ketë një revolucion realisht vërtet se kërkon o sot o kurrë të bëhet gjë tillë që të kthehet mos të vritet shpresa dhe besimi. Pra po thoni ashtu siç lexuesi i Sahatit nuk mund të fali dritat, sistemi do të jetë i tillë që edhe kontrollori këtu nuk mund të falë një produkt, po themi, jo të shëndetshëm e ta kalojë atë. Atëherë po i them një gjë, si mendohet që të funksionojë kjo gjë. Mendohet që një fermer që prodhon fermeri Dimokote kam serën dhe po nxjerr produktin për në treg. Ne nuk e kontrollojmë në serë, do kontrollohet në serë më, parasysh sepse ai e trajton në serë. Në kohën që ai shkon te pika e grumbullimit, do të thotë që në momentin që shkon te pika e grumbullimit ti e ke nxjerrë në treg më dhe e ke çuar o në tregu po marrë të lushnjës ose atje. Në këtë moment do t'i merret kampioni në prezencë të tij, ku do thotë ki është materiali atë po. Materiali për 2 ditë 3 ditë do kontrollohet, do kthehet përgjigje analizës dhe në momentin që ai do të kapet për këtë rast, do i vendosë shiriti si zonë krimi dhe ai nuk ka drejt më të shtrojë aktivitetin dhe të vazhdojë këtë punë. Dhe pastaj janë konsekuencat e tjera ligjore që do të përballet. Pra këto nuk janë të thëna sot. Këto realisht do bëhen të bëna, sepse kështu ne do të bëjmë atë gjë që mos të nxjim se ne kemi fermerë shumë serioz sot që konkurrojnë dhe po kanë emër në panajiret nga më të mëdha të botës sot, siç është në Berlin, siç është në Itali, siç është në Selanik, siç është në Turqi, që ne marrim pjesë dhe me gjithmonë kompanitë të cilat kanë besim dhe produktet shqiptare janë certifikuar gati 30% me certifikat në Global Gabit, që të hysh në Komitetin Evropian me produkte do të thotë që të plotësosh standardet, se s'të falaj ti jesh kush të duash. Ju zoti Kote, kur sonisni për familjen tuaj, shkoni në një treg normal si gjithë tjerë? Unë si gjithë të tjerë shkoj vetë pshonis dhe ajo që më tha, dëgjova të intervistën që kishte dhënë ai fermeri me Top Channelin në tek Fix Fare dhe unë e falenderoj Fix Faren që e zgjoi këtë situatë. Thash me vetë ime, po mirë o burr, dakord. Po ti nuk e jep fëmijës, po ti vetë dhe gruaja jote që punoni brenda në serë, që jetoni brenda në serë, se je në 24 orë të paktën je 14 orë brenda dhe punon me gjithë produkte. Ç'kuptim ka nëse ti përdor këtë gjë dakord, i dëmtove nga shëndeti 10 veta dhe mallkuar qofsh.
Po për veten tënde një herë, nëse mendon dhe thua një gjë të tillë, ti për veten jeton edhe bën. Si ka mundësi që ti e bën këtë gjë? Ignoranca mund të jetë pjesë e këtij ekuacioni gjithashtu. Dhe në fund fare për ta mbyllur, ndërkohë që ne na ndjekin teleshikuesit, në base duan të jenë më praktik dhe të dinë se me siguri tani mendojnë të dalin të psonisin aty tek tregu fshatar apo kudo qoftë në markete. Si mund të jetë një blerje e zgjuar? Si mund ta kuptojmë ne që mbase nuk kemi një uri tuaj si agronom, të dimë që kjo që po blejmë është një produkt i saktë, që nuk na dëmton shëndetin, të marr këtë apo këtë? Si mund të ishin disa këshilla në lidhje me mënyrën çfarë fusim në shtëpi? Ka dy gjëra. Një produkt i cili është i skaduar ose është me problematik, e manifeston atë në pamjen e jashtme, në gjendjen e brendshme të tija, e manifeston nëse ka probleme të kësaj natyre, ose ndash nga sëmundja, ndash nga trajtimet të parakohshme të kësaj pune. Dhe duket e reklamon, domethënë s'ka diskutim që ta fshehë dot. Kurse analiza pastaj është ajo që tregon fshatari dhe konsumatori sot ka dy gjëra. Fshatari është kuzhinieri dhe qytetari është konsumatori. Pra kuzhinieri nuk është gruaja në kuzhinë që gatuan. Është fshatari që prodhon. Qumështin, mishin, domaten, speci, patlıgjani. Dhe ajo që duhet të tregojmë si respekt për atë që prodhon dhe duhet silemi si njeri me atë profesion më të vështirin që ndodhet sot në Shqipëri mbas minierës, është bujku, mbas minatori, që ka profesionin më të vështirë në mëshirë të fatit, ju dha dekon që pa dhe tha që pritet një ulje temperature që ndikon shumë, ka shumë problematika, por ne duhet kuptojmë që ky fshatar duhet ndarë dhe media duhet merr dhe me promovimin e suksesit, se kështu e ngjall besimin tek, nuk e ngjall besimin, nuk e sjell vetëm shqetësimin. Jam dakord, shqetësimi të vi, po krahas shqetësimit po ka fermer dhe njerëz të lavdishëm që duan promovuar dhe duan besuar si prodhimet shqiptare kanë vërtet. Dhe do të them një gjë, nuk janë sinqerisht më të garantuara produktet e rajonit nga produktet shqiptare. Kjo është e sigurt. Shkëlqyeshëm, mendoj që informacioni ka qenë i plot edhe i qartë për publikun. Zoti Kote, të falenderojmë për kohën sot mëngjes. U falenderoj dhe ju se ju jeni bërë pjesë e punës tonë tani dhe kjo është për të marrë shembull. Faleminderit. Zëvendës ministri i bujqësisë zonja Zotrin Dimo Kote ishte sot me ne. Ne do të kemi ndërprerje të shkurtër, do të shikojmë disa prej fotove, imazheve që vijnë nga gjithë bota dhe na shoqërojnë, e do të kthehemi pastaj me media sociale, do të kemi edhe profesor Tupen.
Mirë, okay, jemi tani në momentin kur do të hedhim një vështrim në rrjetet sociale, është Erioni bashkë me ne për të na treguar se çfarë ka interesante dhe çfarë ka të bëjë ndoshta edhe me politikën, me sa po shoh për faqen e parë që ke hapur. Patjetër që po, por dua të ndalem pak te fotot e ditës, ishte ajo foto e fundit e Liverpoolit dhe fitoria e mbrëmshme, ai ndoshta ishte lajmi kryesor për sa i takon 24 orëve të fundit që ka pushtuar gjithashtu rrjetet sociale, por ne nuk do ndalemi te hapësira sportive, ja kemi lënë Kristit këtë pjesë. Do ndalemi tek thashë themnaja tjetër, dje le të themi është mbyllur një kapitull i madh dhe të zgjatur për sa i takon debatit ndërmjet institucioneve rektoratit të Tiranës, por nga ana tjetër edhe Ministrisë së Arsimit. Nëpërmjet një dekreti, Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer në detyrë rektorin Mynir Koni, duke i dhënë kështu fund një zhurme të madhe që u bë nëse ishte e drejtë apo jo shkarkimi i tij nga ministrja Besa Shahini. Ka pasur reagime gjatë ditës së dieshme nga të gjitha palët politike, ne do të sjellim vetëm 3 syresh për ta demonstruar këtë se si u zhvillua. Të parët do ndalemi te Partia Demokratike. Luciano Boçi nëpërmjet një statusi të gjatë në rrjetin social Facebook shkruan ndër të tjera se rishtarja e Ramës në Ministrinë e Arsimit humbi dhe atë pak thjender që i kishte mbetur asaj brenda kulturës së papërgjegjshmërisë e paaftësisë së instaluar aty që me linditën. Ndër të tjera thot ai përplasje që kanë dëshmuar se sot Rama dhe profanët e tij nuk e përfillin ligjin, përkundrejt një stoicizmi presidencial për të lozur me çdo kusht rolin e gjykatës së munguar kushtetuese dhe për qenë garanti kushtetues. Ndër të tjera ai thotë që ky ishte një vendim i drejtë për t'i vënë plak ashtu një sër padrejtësisht që Rama ka dashur të bëjë me varësit e tij duke hequr rektorin për interesa të veta personale që ka të bëjnë me territorin e universiteteve, por edhe rektoratit. Por në lidhje me këtë që mos të ndalemi ne se çfarë thot Luciano Boçi, ka një reagim nga ministra Besa Shahini, e cila ndër të tjera shkruan: "Jam e zhgënjur me vendimin e Presidentit të Republikës për të refuzuar shkarkimin e rektorit Koni. Për mua është e pakonceptueshme që institucionet e larta shtetërore të marrin vendime të tilla qartazi në dëm të interesit publik dhe haptazi në mbështetje të një shkelsi të ligjit." Duke i referuar një sër ngjarjeve që ndodhin vetëm në shkarkimi gjatë kohës së shkarkimit të rektorit Koni, ajo thotë që konkretisht brenda vetëm 2 javëve nga pezullimi i rektorit u zgjidhen disa nga çështjet që ai refuzonte t'i adresonte dhe ishin kthyer në pengesa serioze për funksionimin e fakulteteve të këtij universiteti. Një, thot ajo, u normalizua marrëdhënia mes rektoratit, dekanëve dhe administratës, u sigurua qasja në arkive dhe protokoll për administratorin dhe bordin e universitetit, u hoq sekuestro nga prokuroria mbi sistemin e teknologjisë informative të universitetit, u vendos data për zgjedhjen e një antari të bordit të administrimit nga studentët, e një sër pikash që u bën sipas ministres në kohën që rektori nuk ishte në atë pozicion, por dikush tjetër në emër të tij ka marrë këtë lehtësi vendimesh për t'i ardhur sa më pranë kërkesave të studentëve që nga protesta e dhjetorit, sikurse referohet ajo. Por që të ndalemi të protesta. Do të shkoj pak edhe një. Kujt i drejtohet Ministri i Arsimit me këtë shkrim? Një dekreti 8 faqesh që Presidenti i Republikës e di atë, atij referohet, po kujt i drejtohet me këtë shkrim? I drejtohet po atij për të kthyer një përgjigje në mënyrë publike tani më Presidentit që vendimi i marrë për kthimin e detyrë të rektorit është i pa drejt, sepse ai ka penguar një sër procesesh, prandaj dhe ajo i liston këtë pjesë. Shikoj që ka marrë kohë nga dita e saj e zën për të bërë një postim, po themi, basi për sqaruar dhe opinionin publik. Nuk besoj se është thjesht opinioni. Këtu bëhet fjalë për autoritetin e saj apo jo. Mori një vendim, shkarkoi një rektor për herë të parë ndoshta në historinë e Universitetit Shqiptar. Dhe tani nuk i vjen mirë që ky vendim hidhet poshtë nëpërmjet një dekreti të Presidentit. Por për të ndalur tek çfarë ndodhen me kohën e largimit të rektorit apo pse nuk ndodhen në emër të një zëdhënësi të dikurshëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasilit, por njëkohësisht një bashkëpunëtor i fortë i zotit Meta, Petrit Vasili ka dashur t'i jap një tjetër sqarim jashtëzakonisht shumë të gjatë ministres se përse gjërat nuk janë ashtu sikurse ajo thotë dhe pse mund të ishin më mirë. Ndër të tjera, rreshta ai shkruan Besa Shahini, një shkollë pakët më shumë në oborrin e shkollë pakut, për t'ju referuar kështu kryeministrit ku thotë që ka mbi vete ministresha, e cila përzuri edhe ministreshën e mëparshme të arsimit nga detyra si përgjegjëse për reformën e dështuar kryqe themel dhe për një thes me budallallëqe që tha për të mbrojtur dështimin. Ndër të tjera, thotë ai, pakti për universitetin është thjesht një gjethe në largëkurëqësinë e dështimit të qeverisë në arsimin e lartë në të gjitha universitetet tanë mban vendit. Por kjo do të kujtohet akoma më shumë sa herë do të flasim për shkollë pakun
dhe shoqet e tij shkruan në statusin e tij Petrit Vasili për t'i dhënë kështu fund një thashë themnaje të madhe për sa i takon kësaj akuze që ai tani më e ka të përhershme ndaj kryeministrit dhe të gjithë mbartësve të tij. Do ta mbyllim këtu këtë çështje sepse kjo besoj do të zhvillohet gjithashtu edhe gjatë ditës së sotme në rrjetet sociale për të kaluar tek një tjetër ngjarje që ishte gjatë ditës. Ditë puna është le të futemi në rrjetet sociale. Që po, kështu që do plotësohet ora me rrjetet sociale dhe dihet kjo gjë. Ministrit ndryshe nga mediat e të tjerë kanë bllokuar. Sinqerisht në punët e mia që nuk janë, po them, aq të vështira me përgjegjësi sa të ministrave dhe të qeverisë, nuk gjej kohë që të shkruaj kaq shumë në rrjetet sociale. Sepse edhe kjo është një mënyrë të bërit politik. Me sa duket, sepse ti nuk paguhesh nga taksat. Dakor, po ata duhet merren edhe me punë, sepse janë në administrat, jo në politikë. E drejtë, për sa kohë paguhen me taksat, duhet të kushtojnë kohë. Paguan blendi edhe për ata, ti dhe tjetri, po gjithsesi. Patjetër që po. Jo për Facebook. Ngjarja tjetër e ditës së dieshme ishte përplasja ndërmjet banorëve të zonës së Astirit dhe policisë ku pati të lënduar mes palëve, pati gjithashtu edhe arrestime gjatë ditës së dieshme, orët e vona të ditës së dieshme, doli dhe flet arresti për Klevis Balliu, një antar i Partisë Demokratike tani më organizuesi disa protestave në zonën e Astirit, por në një fjalë të shkurtër në rrjetin social Facebook, Oriola Pampuri ka dashur të theksoj që nëna shtatzëne e cila para 4 muajve u arrestua, sot u intoksikua, thot ajo, pasi ishte ndër palët edhe aty pati hedhje të gazet lopëcjellës, por e mbyll që Edi Rama s'ka parë gjë akoma, e drejta çdo qytetari do të kthehet shumë shpejt në bumerang. Kjo mbetet për të parë, për të kaluar tek ai që bën ndoshta lajmin kryesor të ditës. Jo, një sekondë. Është pikërisht kjo foto, është një postim i ambasadës amerikane në rrjetin social, ku dje bëri të ditur që nga ora 18 e pasdites, serveri ku mund të kontrolloni nëse keni fituar apo jo lotarinë amerikane, ka rënë. Ka rënë sepse ka një kërkesë jashtëzakonisht të madhe të njerëzve që kanë shkuar menjëherë për të klikuar nëse kanë fituar apo jo. Të shohim tani kur do të ringrihet në mënyrë që të fillojë sulmi i dytë për të parë se kush do shkojë në Amerikë në vitin 2020. Dhe për ta mbyllur fare këtë hapësirë të rrjeteve sociale, një tjetër lajm ishte edhe vënia e shkronjave tek Teatri Kombëtar, i hequr rreth një javë më parë për arsye të pazyrtarizuara, por që dje me ndihmën e Partisë Demokratike ka qarkulluar një foto, Aulona di që e kurioze, por është qarkulluar nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit një foto e heqjes, e shkrepur në 4 të mëngjesit dhe është një mjet i po themi i një institucioni shtetëror, nga këto me kovë, me krah që ngjitet atje me punonjës dhe disa të tjerë që e rrethonin. Kështu që është hequr zyrtarisht, nuk është hedhur nga. Edhe parat në Rina su vodhën nga një furgon me shkrimin e timit. E ka të drejtë. Prandaj u thash, duket nga një institucion, nuk e thash se cili. Prandaj dhe unë të thash zyrtarisht nuk u mor vesh nga se dhe pse. Mirë. Askush nuk e di se kush e ka. Ky është një tjetër misteri që duhet zbuluar mbase. Mirë, edhe faleminderit. Faleminderit ju. Mirë, shkëputemi pak minuta publicitet dhe më pas kemi të preferuarin ton këtu në studio. Do të jetë Edmond Tupja me 5 fjalë. Ja, dhe këtë e them publikisht. Pra, nëse doni të dini se cilat janë 5 fjalë ndër shumë të tjera që ne kemi thënë këtu në emisionin ton, pra që duhen shpëtuar nga gjuha shqipe, na ndiqni pas publicitetit, do të jemi me profesor Tupe. Profesor Edmond Tupja vjen të mërkurave dhe na tregon disa prej fjalëve që rrezikohen nga gjuha jonë për shkak të fjalëve tuaja që duan të zvendçojnë ato, i shyni sigurisht përdorimin e tyre, po ky është një moment gjatë javës zonë zotëri ku ne mund t'i mbajmë shënim e të shikojmë nëse mund t'i shpëtojmë ca prej tyre. Profesor, mirëmëngjes, mirë se ka ardhur. Mirëmëngjes dhe faleminderit që më prisni kaq bukur. Ajo është vërtet kënaqësi dhe e presim me paturi. Pa komplekse, po, të shumë. Mirë, profesor, çfarë kemi sot? Për sot menuja. Menuja, po. Atëre. Fjalë e parë që kam zgjedhur për sot është fjala frymëzoj. Frymëzoj. Janë fjala frym. Origjinë nuk e di, pagane ose fetare, është fryma e shenjtë që thonë, që na bën ndryshe. Na jep idera, na mobilizon, na gjallëron e tjera. Është një version i shpirti i shenjtë, është dhe fryma e shenjtë. Po, janë të dyja, po. Si shpirtat e vdekura, shpirtat e frymë të vdekura të kokolit, po, drejt. Atëherë, kjo fjalë po konkurohet rëndshëm nga fjala inspiroj, to inspire, ndoshta anglisht,
inspiré, frëngjisht Inspirazione. Inspiracione italisht. Po. Pra inspiroj në vend të frymëzoj. Ne jemi inspiruar. E hasim këtë zëvendësim të padrejt, të fjalës frymëzoj me inspiroj në media. Pra, në këtë rast, siç më është bërë zakon ta theksojmë, e pëson gjithë familja fjalëve. Nga frymëzim do kalojmë në inspirim. Nga i frymëzuar do kalojmë në i inspiruar. Edhe nga frymëzues do kalojmë në inspirues. Ky është problemi. Ikën gjithë seria. Nëse mund ta quajmë. Dhe të zvendësohet me fjalë tuaja. Ta bëjnë gjuhën tënde që tingëlloj si një version i gjuhëve të tjera, po themi. Si një version i shëmtuar i italishtes, anglishtes apo janë anglo-italishtes. Madje në një shkrim timi dikur pa ta shkruar titulloj shkrimin për treguar ndikimin e italisë të anglishtes tek shqipja. Do you parlate shqipish? Do you parlate shqipish? Këto janë korat që fatkeqësisht po jeton e përjeton në gjuhën shqipe. Fjala e dytë, mund të kalojmë fjalën e dytë? Atëherë, është një fjalë që është në origjinë tuaj, pa diskutim, po është një fjalë shumë e volitshme në shqip, sepse ajo mund të përdoret në vend të 3 fjalëve. Për shembull, ne themi luaj në piano një melodi të Chopinit ose një baladë të Chopinit. Për këngën themi këndoj një këngë dhe për një valle, për një balet kërcej. Janë 3 fjalë shqipe. 3 folje ndryshme. I përmbledh fjala interpretoj. Që ka në shqipe është fjala dhe përdoret. Tani kjo fjalë në origjinë tuaj kuptohet për që komuniteti, bashkësia gjuhësore tek ne e ka të bërë të saj, e ka birësuar. Kjo fjalë që e ka bijësuar për të qenë më saktë. Kjo fjalë po rrezikon të zoncohet fjala performoj. Po, e vërtet. Tani para jush filani do performoj këngën e tjera. Që i thjesht zonë të gjitha këto pra i përmbledh sa duket po. Performancë e quhen kemi pasur në studio për shkak një boksier i cili mban titull botror tani që tha performanca ime, në ditën e kohë një balerinë shumë delikate pati performancë. Po, sigurisht. Dhe s'ka asnjë ndryshim. Fjala interpretoj ka në shqip, në gjuhën shqipe dhe kjo tani kjo fjalë në origjinë tuaj, po zoncohet nga një tjetër fjalë në origjinë po tuaj, pa qenë nevojshme. Këtë kujton pak atë që kemi thënë në fillim për fjalën e në parku, kam marrë këtu. Fjala eveniment, thuaj dikur, tani u zoncohet me event. Kjo është fillimi i Ortegut. Një ditë do dalin fjalë tjetër huaj, ndofta nga kinesja ose nga arabishtja. Do e zonësoj. Kjo pa qëndrueshmëri, kjo pa besnikëri, pa besi, kjo më shqetëson. Kjo duhet na shqetësoj. Prandaj edhe këtu në këtë rast familja e fjalëve interpretimi, interpretuar që janë në shkënjën shqip e person nga fjala performoj. Kjo ishte fjala e dytë. Fjala e tretë është një herë që haset dendur në penën e punonjësve të mediave. Por edhe në gojën e të nderuarve baballar të kombit tonë. Të nderuarve baballar të kombit tonë jetim, të kam dëshirë të them. Sepse gjuha shqipe, fryma e kombit po vdes, pa rrezikon të vdes, nuk po vdes akoma. Kemi firën kundërshtoj që po pëson goditje, po me një ka marrë një goditje fyzike nga fjala kontestoj. Kontestoj, po e vërtet. Atëre, si është kjo, pse ka hyrë kjo fjalë? Kontestoj ka tek fjalori vetat kokonës, shqip frëngjisht, ai jep me kundërshtoj, por duke pasur parasysh kontekstin në të cilin, kontekstet në të cilët përdoret fjala kontestoj, ai ka dhënë 3 variante të përkthimit të saj. Kontestoj, përveç kundërshtoj, ka nuk e di në gjuhë po kontest, nuk e di anglisht a thuhet. Shigar. Po shigar. Ai nuk pranoj të njoh. Kontestoj rezultatet e zgjedhjeve. Ai nuk pranoj të njoh. Vë në dyshim, thotë. Shikoj me sa zgjuarsi, vë në diskutim. Janë 3 fjalë, si në rastin e foljes interpretoj. Janë 3 fjalë, shprehje, 3 shprehje që e japin të plotë këtë. Por kjo do të thotë që fjala kundërshtoj të zhduket. Po thotë edhe në rrana kundërshtoj zgjedhjen, më i kundërshtoj, pse mos thuhet? Sepse fjala kontest, pak në anglisht, emri kontest do të thotë një garë. Pra ti ofron një alternativë ndaj në një garë mendimesh, pra nëse kjo është qëndrimi, ti e konteston këtë qëndrim me një qëndrim tjetër. Po, e kundërshton atë. Po, pse mos themi kundërshtoj? Ky është problemi. Po. Kjo është fjala e tretë.
Atëre, fjala e katër është një fjalë që shqiptarët thuajse nuk e përdorin fare. Janë dy fjalë shqipe, është fjala kurreshtje dhe kërshëri, janë dy. Kemi fjalë kuriozitet. Dhe rrjedhimisht mbi emrin kurreshtar e kemi zgjuar me kurioz. Jam shumë kurioz. Të gjithë shqiptarët kështu thonë. Është në shqip kurreshtar. Është në shqip kurreshtje. Dhe unë këtë se kuptoj. Kështu që pse jo? Pse mos themi kurreshtar? Pse mos themi kurreshti, kërshëri? Reza Zareqi në një emision Peshku i kuq, më duket ajo e fliste për shumësin, kuriozitete, ka shumë kuriozitete në këtë. Është fjalë kurreshti. Ka shumë kurreshti. Kurreshti. Mund ta përdorësh dhe si emër pra. Kurreshti formosh emrin Kurreshtit. Më duket se duhet jetë në Shkodër kam mendimin idenë që përdoret, kurreshti. Kjo është fjala e katërt. Dhe fjala e fundit fare është fjala, këtu e kam masur për herë të parë në të folurën e komentatorëve sportivë, sidomos në futboll. Fjala i fuqishëm që përzoncoj me fjalën potent. Gjuhëtje potente e filanit. Ka përshtypjen që po të merreni me gazetarë që komentojnë sportin. Po vetëm se është fakti është që shumë punë. Kështu që duhet bëjmë thuajse i pavdekshëm unë që të vi këtu do të më pura. Po. Flasim për gjuhëtje potente. Po një gjuhëtje do si është gjuhëtje impotente? Ndërkohë që shqipe fjalën impotente ka rezervuar një fushë tjetër të caktuar. S'dua të shokoj fjalë tjetër, të trondis veshët të moralshëm të dëgjuesve, të teleshikuesve. Është një gjë tjetër që jam hasur, edhe një formë e çuditshme tek komentatorët sportiv, se më kujton kur thonë edhe me sa duket ata dëgjojnë komentatorët e huaj që si thua, kanë si modele të tyre, e thonë kur dikush bëri mirë, për të thënë që luajti mirë, që pati një natë të mirë, po themi fizike, paraqitje të mirë atje në lojë, dhe thonë bëri shumë mirë sonte. Edhe them një sekondë se kjo nuk është eksakt shqip, kjo bëri mirë, nuk shprehemi kështu. Hyn plot kështu. Janë fjalë për fjalë. They did good, në Britani ose they did well. Apo kështu. A fatto bene, po nuk e dim se si kjo përkthej ka shablon edhe vjen e bëhet forma e jona pastaj. Kështu ka fjalë të frikshme, po nuk po i them tani se të them merën tjetër. Jo se jemi të sportit, po më fillojnë dhe mua, po se është dhe një tjetër mënyrë, për shembull kur thonë që X trajner ka kërkuar shërbimet e lojtarit, ka dashur ta sepse vjen gjithashtu shablon kërkon shërbimet është domethënë për këtë fjalë për fjalë. Po dhe veshja nuk vërtet nuk e pranon. Kështu ka plot ka. Për shembull, ju thot trajner. Tani sa kohë ishte koçi. Po, mirë. Po hoqë se dilte koçi. Koçi i Ogës. Koçi. Çizme meksikan. Tash është tekniku. Po, tekniku. A është një gjë kjo, se nëse ka bëjë. Kjo është përkthyer pastaj nga italisht. Po, patjetër, ai është. Il tecnico nuk është italisht. Trajner vjen nga anglisht. Fjala trajner që është marrë nga trainer, duhet të jetë nuk e di. Po, andaj vjen to train, servis, po. U zëvendësua për një kohë të shkurtër coachi, pastaj iku erdhi tekniku, tani çfarë do presim mekanikun. Nga sa kam bërë pak debat me gazetar sportiv, ata janë në kërkim të ndryshimit. Publiku thonë ata mërzitet me që ishte trajner për impresë tjetër, bëjmë coach, bëjmë pra një ndryshim i vazhdueshëm thonë ata për rifreskim të ububushëm të gjuhës. Të ububushëm, shumë ububushëm, shumë e vërtet, fjalë me vend. Mirë. Okej, kishin këto pra 5 fjalët që ne menduam, ose më saktë profesor Tupja mendonte t'ju sugjeronte për këtë ditë. Natyrisht do të kemi të mërkurën tjetër për të mësuar tjera fjalë interesante, mbajmë shënim si për herë dhe pse jo. S'është keq që këto fjalë t'i vëmë në përdorimin tonë të përditshëm edhe të ruajmë gjuhën tonë. Kërshëria për gjuhën është një gjë që profesori. Faleminderit. Mirë, shumë jemi në fund të emisionit. Ishte diçka që kishim përgatitur për ju, shpresoj të kemi qenë një shoqëri e mirë në këtë fillim dite. Besoj se po. Është koha tani për ta mbyllur zonën e zotrin. Dita Jonë mbaron këtu, por lajmet nuk përfundojnë asnjëherë në ekranin e A2-CNN. Alba Alishani po bëhet gati, do të jetë shumë shpejt në ekran me ditarin e orës 9. Ne ju themi mirupafshim deri nesër në 7. Mirë, vazhdoni që ndroni me ekranin e A2-CNN. Mirupafshim.
Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Saleh. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. regjistroni.